Gjona jugu në veri, preparon një errësi. Je bërë nuk di do më ku premier filmi. Për premier filmi. Se kështu grija në premiera? Edhe unë si qymyr për zgarë. Jo, je bërë shumë shik. Shik. Do të thënë, ky është një ndër ato kostume që secili e ka në dollap kur ka rast vakije. Po, i njëjti. Që ke gjithmonë në bagazh makinës, që gjithmonë pas ta vesh e bën një edhe vesh. Por nuk do flasim për kostume sot, as për shik, për një do isha bërë sheik. Sheik, mos. Sot do e fillojmë menjëherë me elefantin në dhomë. Elefanti në dhomë? Po. Do të thuash me drejtorin e taksave të Tiranës, që në fakt ne kemi patur edhe kryefjalë në këtë emision, pasi e kapëm një skem të organizuar krimi ekonomik, por kryeministri e ngriti ndëtyrë. Sa më e madhe mufka, aq më i madh shpërblimi. Pra Arlinas këmë të thua. Jo për atë, sepse ai është elefanti i Ramës. Madje, ai është rinoceron sepse kryeministri bëri drejtor të shtyp shkronjës së letrave me vlerë, ha? Po ku ka më mirë. Lumt, bravo. Unë po flas për një elefant italian, Dojna. Po nëse është italian, i bie është elefantuccio. Tamam, është elefantone. Ose elefantoci? Gabriele Longinotti, elefantuzzi ose elefantoni italian, që para 2 vitesh na lutej neve që të merrin dëshminë dhe ankojë se mediat shqiptare nuk e lejon të fliste. Doli prap në lajme. Pra i bie që këtë radhë mediat e kanë lënë të flasë. Këtë radhë e lanë të flasë, por doli për të thënë që akuzat e para 2 viteve nuk e kishte seriozisht. Jo. Po, dhe se i pas kërkish, ofruar para që ai të jepte dëshminë e famshme dhe për të cilën ajo na dha dhe fakte, dhe data, dhe vende, dhe emra që ne edhe sikur të donim më dora nuk i shpiknim dot, se nuk e dinim që ekzistonin. Tani, sqarojmë pak. Po. Se këtu bëhet diferenca. Kur ai thot më janë ofruar para, vetëm janë ofruar apo dhe i ka marrë? Se ka diferencë, ka ndryshim këtu. Jo, sepse ata tipat që i kanë bërë deklaratën janë kundesur pak edhe për këtë. Sepse kur sigur ai ti kisha marrë parat. E zëmë se i mori parat, do të kishte pasojë të rëna për ligjin. Kur i more, si t'i dhanë? Çfarë bleve? Ku janë pjesa mbetur? Kështu që më mirë të mbete në tentativë dhe faj të mbete vetëm i piranjave, që gënjyen një të pafajshëm. Pra, e të mërshme. Do me thënë, e detyruam të gënjente dhe nuk i dham as para. Po mirë, po ky si duroj 2 vjetë, më dhe nuk unë dje fare. Me panel djelor? Ky pas ka qenë shumë i duruar. Jo, pas ka qenë ala me djali. Pa ka prova. Po kush e ka kontaktuar, si e ka kontaktuar, pse e ka kontaktuar, a ka regjistrime mbi gjitha, se për këto gjyra dalin dhe regjistrimet, fakte, dokumenta. Po kujti duen dokumenta të shqiprimit? Si kujti duen? Po kujti duen provat, më i duen? Jo, ashtu. A ti i due kishte kojtë, thonë, mi serve una shashka. Voglio citare una shashka. Dhe hodhi la shashka. Me leje? Me leje kam një pyetje. Nuk lejohen pyetje të që se bëhet konfuze. Jo. A i ca konfuz është që tani, na bëhet dhe të pyetje ty, ne na thot, na ke futur në kurth. Andej del që e ka bërë me noter deklaratën. Do dhe pyetje ti të shi, të lutën. Shiko, unë i kam pyetjet shumë të thjeshta. Po, nuk të pyetja e parë, pse vendosi të flas pas 2 vitesh zoti Longinotti? Po të pyetja dytë? Dhe me që para 2 vitesh thonë që e pas kanë blerë. Se ky që në kanë treg për dërsa e blenë. Po. Kush na siguron neve që nuk është blerë edhe tani? Moj Dojna. Po ja bëm pyetje njeriu të gabuar, moj Dojna. Pse mora? Po ai nuk është shumë i qartë, ai nuk di si ka emrin, moj Dojna. Mos. Ja, pasojat e Covid-it. Që nga Covid-i nuk është mirë nga mendorja djali. Edhe i tham neve, mos i bëj vaksina, ti japim lekë kështu. Por tani do e lëm të elefantin italian, se këta italian janë njësh për elefanta, dhe do shkem një vend tjetër në një elefant që është një qytet shumë të bukur, elefanti i Beratit. Jo, pse ka elefant Berat? Ua, cirk gjithatë. Po ti tani na mbyte me elefante, me rinoceron sot, po nuk e kuptoj domethënë që ka cirku këtu. Cirk i madh, por ky i Beratit është një treg frutaperimesh.
E di për kë e ke. Po, e ke fjalën për tregun e gjelbër, ai që do të sistemonte 100 fermer dhe do të merrte produktet e 35 fshatrave. Jo vetëm 35 fshatrave, por do merrte edhe produktet e 3 planeteve të sistemit diellor. Ua, ke provuar ndonjëherë mashurka Marsit? Mashurka Marsi? Me thë drejtën dhe këto mashurkat e tokës që po ham. Se di qa po ham. E gjyme qap, po tartufa, fërdita. Këtë provu një herë? Po ti s'pas ke një asgjë tonë? Jo, por unë jam më shumë të turshit e Plutoni. Po s'na solli kabanos. Por duhet themi që jashtëtoksorët duhet presin akoma. Pse? Duhet presin, por nuk është funksional, më Flor. Akoma? Po jo, më nuk është funksional. Edhe pse është një projekt që është miratuar pejkosh nga ish kryetari i Bashkisë Berat, nuk është funksional. Po na prishte tartufi i Plutonit i kësaj afërditës më. Na ngjitet nartë. Po këtë nuk është bërë. Ka një por, more, ka një por. Ish kryetari i Bashkisë Berat pati një bisedim me piranjën ton Luela dhe shpalosi aty. Çfarë? Asete personale. Të tipit? Sa ka shku ky fruti flirtit. Sa është në treg, gjë sa është kilja. Po duhet me pas se ke flirt me bërtham, ke flirt pa bërtham. Ke flirt kokor modh, ke dhe flirt kokor vogël. Që ka shkencë për vete. Shkenca e flirtit. Berat, për shembull, e qajnë, klikon e flirtit, Berat, unë e ha shumë, e kam shumë qef, e qajnë. Por tani të flasim seriozisht. Sjelljet seksiste ndaj një gazetareje janë për herë të dënueshme dhe bëhen edhe më shqetësuese kur vijnë nga titullar institucionesh apo edhe ministra. Po, dhe diçka. Kur të drejtohet mikrofoni dhe nuk jep një përgjigje për pyetjen, por fillon edhe ngacmon gazetaren, është një shenjë shumë e qartë që e fajtor. Madje do shkoj mburrë ke Rama. E peqa i bera asaj, i thash dy llafe, u spujt nga faqe, nga veshët, i tha goja e ndiqje. Po mirë, kaq charmant ishte në flirt apo? Se di unë, them të hapni shkollë. Hapni manualet, manual. Nuk është asgjë siç projekti janë ka parashikuar. Je shumë simpatike. Për ata që ndoshta ende se njohin, ky zotëri është Ervin Demo, ministri i shtetit për pushtetin vendor në qeverinë Rama të sapo formuar. Betohem. Por edhe ish kryetari i Bashkisë së Beratit, veprat e të cilit do të mbahen mend gjatë. Ndodhemi në Berat, qytetin muze dhe pjesë e listës së trashëgimisë botërore të UNESCO-s. Ky qytet ka tërhequr gjithnjë vëmendjen e turistëve, ndaj dhe puna e institucioneve është fokusuar në përmirësimin e infrastrukturës dhe restaurimin e lagjeve historike. Por siç ndodh në Shqipëri, fjalët dhe fasada vlen më shumë se sa veprat. Edhe pse në rastin që do t'ju tregojmë, fasada ka mbetur vetëm në letër. Është data 11 tetor të vitit 2023, kur Bashkia Berat hap tenderin për ndërtimin e tregut të gjelbër të qytetit me emrin aq kuptim plot Green Market. Zona ku do ndërtohej ky treg modern ishte përdorur për vite nga tregtarët e frutaperimeve, të cilët vendosin mjetet e tyre të transportit si stenda. Kjo ishte e gjitha, sepse në këtë treg të improvisuar mungonte gjithçka tjetër që nga asfalti, trotuaret, sinjalistika, vendet e parkimit, ambientet e shërbimit. Prandaj, me argumentin se një qytet që vitet e fundit po pushtohen nga turistët, meriton një treg dinjitoz, nënkryetari i Bashkisë Berat, Luciano Bojaxhiu, me porosi të kryetarit Ervin Demo, miratoi projektin arkitektonik të këtij tregu, që në letrat e 3D duket si një treg në Dubai. Një hapësirë gjitha me asfalt, në një vend të dedikuar për tregtarët, rrethuar me pemë, trotuare, sinjalistik, ndriçim dhe vende parkimi të vendosura në rast simetrike në fund të tregut futurist. Dhe gjitha kjo mrekulli parashikohej të kushtonte 253.000 euro pa TVSH me një kohë zgjatje punimesh prej 2 muaj. Më datë 27 tetor 2023, dorëzohen ofertat e kompanive private për tenderin dhe më 20 nëntor shpallet fituese Bashkimi i Operatorëve KMK dhe Çaushi M SHPK. Të dyja këto kompani me bazë në Mallakastër, ku dy pronarët janë të afër me njëri tjetrin. Kelmen Çaushaj është ortak i firmës KMK dhe Mehmet Çaushaj i shoqërisë Çaushi M. Bizneset janë themeluar respektivisht në vitin 2017 dhe 2018 me aktivitet në fushën e punimeve të ndërtimit dhe janë fuqizuar përmes kontratave publike që kanë fituar në bashkitë e drejtuara nga socialistët. Kompania KMK ka arkëtuar 10 milion euro para publike nga themelimi deri më sot. Duhet theksuar që mes 10 ofertave në gar, kjo ishte oferta më e ulët, duke premtuar realizimin e punimeve për blerjen
166.000 euro pa TVSH, 87.000 euro më pak se fondi limit. Një kursim i konsiderueshëm për xhepat e qytetarëve të Beratit, përmes kësaj oferte anomalisht të ulët, që u përzgjoz fituese, por ka një problem, sepse dy kompanitë në fjalë, ose ata e kanë përllogaritur gabim dhe kanë fërë fondin limit, ose punimet nuk do të kryeshin siç duhet, dhe me sa duket ka ndodhur pikërisht kjo e fundit. Sepse tregu Green Market që është dorëzuar nuk ka asnjë lloj lidhje me projektin e tenderuar, por as me emrin Green e gjelbër, madje këtij investimi me sa duket nuk i është bërë as reklama e duhur për të vënë në dispozicion të tregtarëve. Isha të tregu aty e thonë këtu vinë kamionat tonë. Da, qa thonë, o shoku i, tregu eshtu, po ku janë njerëzit, ku janë makinat. Në këtë treg që u mendua të bëhej si në Dubai, por përfundoi si në Kandahar, mungon çdo gjë e parashikuar në projekt, pavarësisht se në dokumentat e garës që u hap, pemat, sinjalistika dhe trotuaret kanë qenë jo vetëm të përfshira, por edhe pjesë e çmimit që kanë ndërtuar bashkë me preventivin ofertuesit. Siç shihet në zërin D dhe G të preventivit të projektit, ofertat do dorëzoheshin duke dhënë dhe vlerë për trotuar, fidan dhe sinjalistik. Po pse ka ndodhur ky transformim i projektit fillestar? Kontrata për nisjen e punimeve është nënshkruar më 4 dhjetor 2023 dhe punimet sipas afatit do dorëzoheshin 2 muaj më pas, por edhe pse ka kaluar më shumë se 1 vit e gjysmë, autoritetet kanë marrë në dorëzim një objekt që nuk ka asnjë lidhje me projektin e tenderuar, pa i kërkuar kompanisë që të përmbush deturimet e marra përsipër në kontratë. Madje kompania është paguar nga Bashkia e Berat për 99.9% të vlerës së kontratës. Kontrata me TVSH kushton 199.000 euro dhe kompania ka arkëtuar 189.600 euro, duke mbetur pa likuiduar një diferencë të vogël prej 10.000 euro, e cila nuk përbën as 5% të kontratës që duhet të jetë fondi i garancisë. Paratë e shpenzuara pa hesab për një treg jo vetëm modest, por edhe qesharak, kur e krahason me ato që ju i shpremtuar qytetarëve nga një kryetar bashkie i konsideruar si model suksesi, që sot përfaqëson Beratin në qeveri. Tuela nga emisioni Piranjat, a janë kryer siç duhet punimet për tregun Green Market në kohën kur ju keni qenë kryetar bashkie në Berat? Du të shkosh atje dhe shikosh patjetër. Ne kemi parë që mungon drejtimi, sinjalistika, nuk ka lidhje projekti me ato që është dorëzuar. Si e keni marrë ju? Ju pse e keni marrë në dorëzim atë projekt dhe për më tepër që keni kryer? To janë çështje që aty un kam qenë muajin mars, se nuk jam më kryetar bashkie. Do të shkoni atje në kur ju keni qenë kryetar bashkie. Ish kryetari Demo na e preu shkurt, duke na drejtuar tek bashkia. Ndërsa ne, edhe për shkak të pamundësisë për ta ndjekur brenda parlamentit, na u desh ta prisnin për disa orë deri kur u rishfaq përballë. Zoti Dema ndoshta duhet edhe një takim i dytë. Jo, do shkoni në Bashkinë e Beratit. Tregu është bërë në kohën kur ju keni qenë kryetar bashkie. Patjetër pra, shkoni në bashki do merrni gjithë informacionet. Dakor? Se ju mandatin e keni po ju presin atje. Duket se ish kryetari i ka ende në dispozicion ish zvartësit e tij, të cilët nga sa na thot, po na presin atje. Por problemi është se projekti është miratuar në kohën kur zoti ministër ishte ende kryetar. Ju mandatin e lënë në mars, ai projekt është bërë në 2023. Edhe një herë, i keni të gjitha, keni marrë përgjigje nga bashkia, mirupafshim. Treg i duhur për tregtarët. Absolutisht po, tregu është duke u bërë, do i plotësoj gjitha kushtet dhe do shkoni në Bashkinë e Beratit. Dakor? Keni marrë në dorëzim. Hajde zemër, mirupafshim. Nuk është asgjë siç projekti ja ka parashikuar. Je shumë simpatike. Po ti lutem të ruaj me etikën, a? Po ruaj etikën pra. Po patjetër pra të shkosh në Bashkinë e Beratit edhe vazhdo me situatën aty. Ministra të rinj, veste të vjetra, por sidoqoftë, le të rikthehemi tek pyetjet tona ndaj zotit Dema. Mbani përgjegjësisë ju keni qenë kryetar bashkie në atë kohë. Unë jam kryetar për Bashkinë e Beratit dhe çfarë do të gjëja që është bërë në Berat. A është planë kryetar të bashkisë? Po absolutisht patjetër, çdo lloj punim. Absolutisht po. Ministri i ri i qeverisë Rama e hodhi topin e përgjegjësisë tek bashkia, atje ku drejton ish zvartësi i tij Ervin Ceca. Projekti i Green Market është dorëzuar në bashkinë. Puna që është bërë nuk ka lidhje me projektin. Mungon sinjalistika, ndriçimi, vendet e parkimit që janë parashikuar, ai treg nuk është funksional. Do ta shoh me detaje, po ju kem në një përgjigje detajuar. Ju nuk keni dieni në lidhje me këtë situatë? Nuk e keni parë asnjëherë në terren? Patjetër që e kemi parë, patjetër. Ka disa problematika të vogla. Ky është projekti prej 253.000 euro dhe ky është tregu që sipas kryebashkiakut të Beratit Ervin Ceca ka disa problematika të vogla. A mos jemi përballë një abuzimi? Këtë më mirë e din organet ligjzbatuese. Në vijim do shohim pamje ekskluzive nga ato që po bën audicionet, domethënë ato që po quhen audicionet për filmin e ri të Gladiatorit. Me thënë të drejtën ne i kemi dëgjuar dhe këtu po përgatitet diçka e jashtëzakonshme, ëh? Mi shiko për këto na. Mendohet që një talent si Russell Crowe
por i përsëritet. Dhe ku do thuash ti? Ku? Në Gramsh. Si jo, më? Madje vetëm kaq. Po mendojnë që dhe filmin Gladiatori ta xhirojnë në Gramsh. Se jo. Tani, qita ato kosto, shkosh deri në Rom. E mbyll në Gramsh, me qa ke argjuar në Rom për gjithë gjërimet, e bën 5 seri në Gramsh. Gladiatori, quhet Gramshatori. Po ka një Kongo. Që? Kongo Koloseu, po e zgjidhim. Po, tashi, më falë, tashi Gramshi ka mrekulli natyrore, por fatkeqësisht tashi nuk është bashkia Roskovec që jep tende ata duan një kështu Roskovec. Një Koloseu mund me qytet edhe bëhet. Tashi Gramshi ka dhe probleme tjera. Si bëhet? E shek shumë me syze 3D ti, do me thënë se. E bëjmë render, më s'ka nevojë të bëjmë fare, me gjasme. Në fakt, për të bërë serios, na ka ardhur regjistrimi një dhune barbare për më tepër mes fshinjësh. Dhe Matilda Prendi, piranja jon, ka udhëtuar drejt Gramshit për zbuluar psen që ndodhet mbrapa kësaj dhune barbare. Si e? Qa bën, si dukesh? Mirë. Krahun nga raja ke? Nga raja, po. Kam nxjerrë Flavikun e krahu. Ky është Fariku, 25 vjeç nga fshati Borsnik i Gramshit, protagonist i një sherri që degeneroi në dhunë nga ana e fqinjve. Dhunë, të cilën edhe pse me vështirësi arriti ta dokumentoj. Po këtë fejkun, bush. Po ku e kam? Këtë fejkun. Apo këtë fejkun. Nëse deri më tani dëgjuat vetëm një pjesë dëshmie dhe ulërimat e Farikut nga dhimbjet, këto janë pamjet që dëshmojnë qartazi dhunën e ushtruar ndaj tij nga familja Buzani, të cilët duket se nuk kursejnë as më të moshuarit. Kjo është 5 rast që kanë na bëjmë qatë ato. Ty të kanë bërë ndonjë gjë? Po, ku do vend njën që ti, e në zorë, a i më që vojë me ma bën kranë sterë ati. Sa ko ka kjo problem, që të kanë rahur? 2 muaj. Po kush të rahi nga ato? I guri jo me gjithë shumë. Të 3? Të 3 janë, rënë grupat atë, 3. Po çfarë problemi keni pasur ndër vite me to? Ja, kanë qenë në i reshim qenë, edhe pse bje qenë, qenë dhe majtë manjë, e kam 5-6 qenë, i lëshonë torën qenë dhe majtë sa i, nuk i reshtin. Edhe ata ju rahin? Po, vinë me s'pak, shkeme qenë, pse i resht qenë, pse bje qenë. Në fakt, qenë janë vetëm preteksti, sepse shkaku i vërtet, siç ndodh për herë në këtë vend, është një dhe i vetëm. Një copë prone. Ka 15 vjet që kur ka ardhur këtu ai, neve kështu vazhdojmë me sherrë me gjëra. Neve e morën pronën, po pastaj kanë gjetur prap babin vetëm, e kanë dhunuar, e kanë bërë. Pra, pretendonin në fillim që prona ishte juaj ndër. Prona ishte jona. E morën pronën. Kush e ka me letra? E kemi ne. Siç e rrafën babin, pastaj vajtën për denëncimin, vajti poshtë teta siguriu, nuk i bërën asin gjë shteti fare. Guriu është kryefamiljari i familjes Buzani, i cili me sa kuptojmë është i fiksuar pas rregullit dhe pasërtisë. Futën lirisht qenë të prona ime, më nder marrin dhe belinat e gocëve të mia, i hapin në përare dhe pastaj vlon Guri Buzani thot se më hes mbetorinat këte. Unë përkundrazi i them kështu, a ashtu dhe prap vazhdon me kërcënimet. Por, vërtej këtij diskutimi ekologjik, qenë duhet të mbahen lidhur ose në përstane, sepse në të kundërt mund të shkaktojnë edhe tragjedi, teksa lëvizin lirisht pranë banesave. Di edhe gocën shumë të rrezikuar, se kam gocën e vogël, del aty në xhadet, ata kalojnë ata si bojnë as shamata, si ngjo qenve fare, futen qenë aty, i tremim neve. Ndërsa fqinjët vazhdojnë avazin. Kanë spat në dorë dhe marrin një shkopja, bojnë këshuja, që kështu do të therë, kështu do të bëjnë. Kërcënojnë në këtë veprime? Po. Ata pretendojnë ndonjëherë që ju keni kërcënuar me armë? Kanë pretenduar kështu që të beja unë shkaktari, ka ardhur policia, ka bërë kontrolli, nuk ka gjetur gjë. Ata vazhdojnë qetë shtëpinë e tyre, vemi ankohemi nuk na e merr, nuk ka shtet që e merr njëri për bazë. Nuk e kuptoj këtë shtetin ton çfarë shteti është ky. Nisur nga kjo indiferencë, 25 vjeçari nisi të mblidhte prova për dhunën verbale dhe atë fizike, e cila i shkaktoi dëmtime të dukshme. Dhe për këtë nuk u desh shumë kohë, sepse vëllezërit i dha një dorë planit të tij, duke ka ndisur në këtë gjendje. Neve ishim në këtë rrugë ku iknim për tikur shuratat në kullot. Ata ishin lart, se kanë me qira tokën. Ishin fshehur tek ai gruri lart. Te toka e tyre atje? Po. Edhe ndërkohë me babin vazhdoja rrugën. Në autur që janë tremëm, ai po fillonte dhe po kërcënonte. Edhe unë atë moment futa telefonin në xhep. Po pse po kërcënonte? Ato turqini tyre ty? Po. Unë i gjujta qenit me shkopi gjujta, unë e trema. Po. Ai tha vraje, pastaj tha se ke armë, ti ke defekt. Ku e ke defekun? Thoshte se e vreti, e trimi madh, thoshte mua. Edhe unë i thash, nuk të kam kërcënuar me armë, nuk të kam kërcënuar për qenin. Thjesht e trema, thash unë. Ky diskutim përpara nisjes së sherrit është i gjithë i regjistruar nga Fariku.
Po këtë të fejku, dhe. Po kush ka të gojë të fejku? Po këtë të fejku, dhe. Ja, vi pisa, po me nasër, po që këtë të fejku, se ti ka thonë që ras me të fejku. Po këtë të fejku. Po këtë të fejku. Po këtë të fejku. Po këtë të fejku, albush. Po ku e kam? Këtë të fejku. Ja, e kam. Të gjuhë. Po këtë të fejku. Ki që këto? Ishe vi. Po këtë të fejku. Ishe vi. Po këtë të fejku ta me të fejku. Hajdi. Jo të kjo. Hajdi sa Ata i dolën pastaj na gruri, ju turën babit, unë për të vrapur tek babi. Kuptohet, për ta mbrojtur, por aty fqinjët problematik i kthehen pa mëshirë të riut. Më kanë gjujtur me spata, me gur, me qatë kishin dorë. Ku qëlluan me spatë? Me spatë qëlluan këtu kam 2 penjë këtu, se nisën për në kokt, i kap spatën, m'ngullet ajo mrap pa spatas këtuja, edhe na atë bërë titrat na luritat, ata akoma vazhdonin më dhunonin. Nga sa tregon Fariku, por edhe nga sa dëgjojmë në regjistrim, dyshimet janë se 3 agresorët nuk janë frenuar as pak në një tentativ, por t'i marrë jetën fqinjit të tyre. Madje më pas kanë bërë një veprim që i shton më shumë dyshimet se ky ka qenë qëllimi final. Kapin 300 zvarr, edhe pastaj më hedhin tek fera këtuja. Të shtrenjtë këtu? Po, këtu, edhe këto gurë që shifni këtuja janë hedhur të termi trupin tim. Këto gurë të mdhenjë? Po. Imagjino, ku t'ka rënë një nga këto, se këto... Këto më kanë rënë këtena trupi. Shikoni sa shumë gurë dhe në çfarë përmasash. Mirë që nuk kanë rënë kokë, se gjithë këto gurë nuk e di, domethënë. Edhe pastaj kam rënë pandjenja, më kanë marrë babi. Lere të vrasën. Juve nuk ju preka? Jo, ja mori spatën shumë, kishte spatë dhe quo në quo e bom. Dhe mori spatën për në një dekje, mora çunë të vështirën brenda. Po erdhi duke qarë, mrat fikt nga merri. Ky përtiste. Ky qëndrim në shtëpi nuk zgjati shumë, sepse të tronditur nga gjendja në përkeqësime të birit, prindrit e nisën me urgjencë drejt spitalit të Gramshit. Pastaj erdhën mjekët, në atë momente nuk isha mirë fare. Nuk ma e mend asnjë gjë fare në ngjarje. Në këto kushte, mjekët vendosin ta dërgojnë pacientin me urgjencë në Tiranë. Pasi kur erdha në vete, u përmenda, më kanë kërkuar që të shtrohem, por nuk kërkova që të shtrosha për arsye se në atë moment që isha unë traumatit ditës tjetër mu smur goca. Unë kam fëmijë, gruan, kam pleq, kam nen. Unë nuk po dhunoj siç po ma kthen ata. Po thjesht kam vajtur në polici. Pra ti thjesht po vepron sipas ligjit? Po, sipas ligjit. Edhe ligji nuk është marrë asnjëherë për bazë meje. Në fakt, forca e ligjit veproi, por vetëm pasi familja Buzani e bëri të vdekur fqinjin e tyre. Si ka marrë policinë janë në ndjekje penale, ka thënë, po e ndjekim kemi vajtur tek shtëpia apo nuk janë. Qa bën tani ai? Ku është tani? Ai rri fsherë me dhan. Rri fsherë me dhan, vetëm me bakteri. Vjen me shtëpi. Vjen në darkë? Po. Problemi është se në darkë ligji është pushim, por le të dëgjojmë një herë 2 vëllezërit, të cilët lëvizin të lirë në fshat. Unë jam Matilda nga Piranja. Mund të kalosh një minutë të flasim pak për një problem? Faleminderit. Unë kam ardhur për Farikun. Po. Ju e keni dhunuar Farikun në gjendje të tmerrshme. Si ka mundësi që e keni rrahur? Fariku më ka ardhur mua më ka ardhur me spat. Atëherë, mund të ndalosh atëherë. Unë isha me dela këtu lart. Ishe me dela? Po. Te një parcel këtu lart. Fariku më edhe me spat më për të ngoditur. Pse? Çfarë problemi keni? Pse ke futur dele tu? Toka është ime, më takon mua, është rafi im, unë tokën e kam marrë lisenit. Është një komshi tjetër. Po. E thashë për shante, më shau, thash edhe të më godiste me spat. Unë e mora spat në odha, më gjojti, i gjojta. Siç e imagjinoni, njëri prej vëllezërve e mohoi menjëherë dhunën, madje duke akuzuar Farikun si agresor që i ka sulmuar me sopat. Unë kam një video. Po, dhe këtu nuk duket fare që Fariku ka ardhur t'ju gjuaj. Tu jeni ju. Shiko, kjo është Fariku, kjo është shumë qetësik, no? Në rregull, e po ka qenë dhe më parë Fariku. Pas ka qenë më parë kjo. Edhe pse në fakt po flasim për të njëjtën ditë. Unë kam, ti ke ndonjë fakt tjetër? Jo, unë s'kam. Po, atëherë. Mirë, ta gjej unë video. Po këtë të fejku, dhe? Kush është këtë? Një sekundë. Po këtë të fejku, se ti ka thonë që vras me të fejku. Po këtë të fejku. Ka thënë ky ata që u vras me armë u bën armë. Ku kemi? Ka thënë ky, zotëri. Ku kemi, s'e dëgjoj. Ore, ka thënë ky.
Pyetja është me cilën armë, sepse bazuar në fjalët e familjes Buzani, policia ja ka kthyer përmbysh shtëpinë të riut, pa i gjetur as edhe një fishek të vetëm. Ky është Fariku ky këtu? Kush është Fariku, ma tregos? Prit një sekond, është Fariku ky? Është Fariku ky? Ky me është Fariku ky? Çfarë po ju po e tërhiqni zvarr aty është Fariku ky. Normalisht Fariku ja tu e tërheq zvarr. Ju çfarë po bëni? Çfarë po bëni aty? Unë po e filmoj. Ti po filmon, e ke stisur gjithë gjën tu filmo aty, duke mos ndërhyr. Po mos ndërhyr se ai po shante, po mandon pa e filmoj. Ma ban tim do të arrinte ky. Dhe ti e kaq i qet kur e di që Fariku që ka kaq të dhunshëm. Je aty duke filmuar, sta ti. Po normal, edhe unë do kapem me. Në fakt, ajo video e paqartë që nuk na u vu në dispozicion nga ky ri, nuk na tregoi asgjë. Përveç faktit të pretenduar se dikush po dhunon babain dhe djali bën se ir, duke regjistruar me telefon. I marrim gjitha merat. Ju pse e keni rrahur? Këtë dua të kuptoj. Në rregull, si ta ka treguar Fariku ty? Që ti ke dalë aty, e ke shtrirë mes sferës babai yt, keni dalë të tre, keni rrahur djalin, apo jo? Si. Keni qenë ju me den, si ka qenë? Fariku ka kaluar Tashar. Mirë. Mund të ndalosh pak të lutem? Ky nuk ka qenë fare në vendngjarje. Jo, ka qenë. Nuk ka qenë fare në vendngjarje. Vazhdo ku kam qenë në vendngjarje. Qen tuaj. A shkojnë te shtëpia ti se un kam video? Jo, nuk shkojnë. Çfarë është ai video aty? Po mi, aty është në art. Është art Aliut? Jo, është të shtëpia ime. Po mi çani jot nuk ka do të shtëpia? Asnjëherë? Po kur I gjujmë neve qenë pse thot do të vresim, do të presim. Kush ka thënë ty do të vrazat pres? Kam thënë unë ty do të vrazat pres. Tani shikon momentin që ti shkon në rreth aty normalisht ne besojmë që ata ke kërcënuar. Se shikoj se Po pse se rrezohet me motor rrugës unë kam fal. Ky është një moment që në kushte të tjera mund të ngjante qesharak, por jo kësaj here. Sepse përballë kanë Farikun me krahun e thyer, dorën e qepur, videon që u treguam dhe na gënjejnë sy duke na thënë se këto plak Fariku I paska marr nga rrëzimi me motor. I bëri vetë Fariku këto shenjat? Edhe këtë videon si e ka bërë me montazh? Fikoni tani. Po. E ka bërë montazh. Si mund të them unë kam rrar? Nuk di as ç'të thuash, kupton? Nuk di as ç'të thuash, ç'të thuash. Ja ku është edhe video. Ka vetëm me këtë fakti. Normalisht do ka me këtë fakt, si kam prova këtu. Un kam Fariku në këtë gjendje tani. Ktheu pak. Ja. Fariku në këtë gjendje me krah thyer. Klavikun e kam thyer. Gishtin kështu. I gjakosur me shenja në fytyrë, ndërsa ti je kaq mirë edhe pretendon që unë do të besoj ty tani. Albin, ne rrau Farikun nuk kam qenë fare me gjë. Nuk kam qenë fare. Je sigurt? Jam shumë I sigurt. Ku isha unë atë ditë? Ti? Ku isha? Shër te gruri ishit? Nuk kam vrarë, as kam fare me dorë. Nuk e kam. Ju ziheni për tokat. Pra Fariku nuk do që ju të shkoni te toka që pretendon se është e tia. E kam marrë me qera. Çfarë tokë flasim? Neve që kemi bërë kom parë që jemi zënë për të pronë këtu. Ne pronën këtu e morëm se kishim tonën me letra. Tani, Fariku për këtë pronën. Kush e ka shpitu? Unë apo ti drejt. Ky I ri po kërkon të na fusë qëllimisht në debate të zakonshme fshati që lidhin për një rrit toke dhe kuptohet që këtë e bën për të shmangur vëmendjen nga dhuna që dëshojnë në vrasjen e një të riu. Duhet ta ndalni këtë punë sepse nuk mund vazhdojmë me situata kështu. Nuk kemi më botë para kur tregoi Huri Dajaku. Duhet të arsyetojmë. Shkonin në polici, bëni denoncimin, hapni një gjyq nëse keni pretendime për toka. Tani zonjë, unë për dita do të rri, do na çoj Farikun për dita. Do ta rrafësh për dita atëherë? Po si ta rrafëm për ditë nuk kam rrahur Farikun. Asnjë neve në shtëpi. Farikun ka ardhur më te toka. Vitën tim thua mua se kam rrahur. Po është toka ime Fariku. Nuk e kam rrahur tani thua, po mirë Fariku është toka ime. Po është toka ime Fariku këtu. Nuk e kam dhunuar. E ke dhunuar po. A premton që s'do ta bësh më kaq duam. Si që e ke dhunuar ky është fakt dhe ne e shohim. Të na lajn të kalojmë rrugës. Mirë, çunat pretendojnë që ti nuk I lejen të kalojnë rrugën. Nuk është e vërtet. Nëse, okay, mirë, edhe nëse është e vërtet, do ta bësh më këtë gjë? Jo, një gjë që s'e kam bërë, nuk e kam bërë. Edhe them nuk e kam bërë. A do ta zgjidhim? Unë nuk kaloj dot gjatë. Do ta lëm të punë deri këtu. Në rregull, vllai nga tron kot, unë kam qenë prezant dhe babi. Shumë mirë. Deri shpar e mohove tani në rregull. Unë kam qenë prezant për gjitha. Unë kam të gjitha. Derisa ta zgjidhim këtë gjë dhe me institucione, premtoni që nuk do bëni më gjë. Nuk I kam bërë asnjë, nuk I kam bërë asnjë gjë atje. Atje nuk I kam bërë asnjë gjë. Në rregull, unë do të sjell të gjitha videot. Në fakt, videot nuk erdhën kurrë. Mbase, sepse përmbajtja e tyre nuk ishte në favor të vëllezërve, ose mbase sepse nuk kanë asgjë që të justifikojnë dhunën. Ndërkohë që 25 vjeçari, përveç videos, ka plag, qepje dhe dosjen mjekoligjore, e cila vërteton dhunën barbare ndaj tij. Në kështu kemi gjetur dramanë, shteti s'merr pjesë fare. Jemi ndjeni të rastet, kemi marrë kontakt me rëbënturin edhe kemi nisë një herë shërbimet me banesë për të bërë shoqërinë persona, ndërkohë nga oficer policisë gjyqësore është marrë. Ishin 2 apo 3? 3 persona. Babajnë dhe 2 djemë. Nuk janë gjetur në banesë, janë shpallur në kërkim nga në jonë, pasi ditë ose 2 janë kapur, në fillim është kapur babaj, pastaj është kapur 2 djemë.
është komunikuar me prokurorën e gatshëm dhe materialet janë shkruar në prokurorit për dëmtim të agosë letë me dashje kjo në bashkëpunim. Pasi jemi në fazë të trimi dhe janë ndjekur në gjenetia. Ka pas nga të tjera dhe di që janë procedurë. Po a nuk rrezikohet që ngjarja të përsëritet, ndoshta me pasojë të tjera më të rënda? Ta marrim kjo konflikt nëpërmjet CPZ. Çdo ditë monitorohet nga shërbimi CPZ Zalla. Shpresojmë që kjo të jetë e vërtet. Në të kundërt, Nëse të vërtetë fare. deri aty mund të arrijë gjendja. Po. S'kemi çfarë bëjmë tjetër. Ajo do provojmë. Ky material që të ndjekim tani është shumë i ndjeshëm. Ka dhe pak vend për humor, por në thelb është shumë shqetësues. Pas kaq kohësh që bëjmë të programin, doja se i kisha parë të gjitha, por materiali që do të ndjekim vijim, realisht është përtej çdo imagjinate të sëmurë. Ka të bëjmë fakt me një hallë e cila kryen me ustagurin në prani të nipit dhe të mbesës saj minorene, ndërkohë që kjo e fundit filmon aktin e pavedishme për seriozitetin e situatës. Në fakt, ajo që do të shohim dhe që nuk është normale për asnjë familje, edhe për ato që bëjnë si mëmendje hapura, është vërtet shqetësuese për nivelin e moralit të shoqërisë tonë dhe për traumat që mund t'i shkaktojmë atyre fëmijëve. Dhe ti lë fëmijët të rriten me këtë hallën, të cilës në fakt nuk mund të besosh as qenin e jo më niprin e mbesës. Por më shumë, rreth këtij ustalliku, ndjekim pak piranjën ton, Junida Mukja. Që kështë fresh, na? Osta! Këtë, usta guri jeti, Usta guri, Vetëm sa e fash motorok në mishin për fëmijët avje. Skena skolatoze. Fukarallëkut bële budalla, po jesëm budallë. Në të vërtetë, më shumë se sa për një budallallëk, sonte do të flasim për një krim ndaj fëmijëve, që ka kaluar prej shumë muajsh në heshtje dhe indiferencë. Sepse video me përmbajtje pornografike për të cilën po flet ky zotëri në anonimat, është xhiruar brenda një shtëpie në fshatrat e Fierit, në të njëjtin ambient ku ishin prezent 3 fëmijë. Dhe protagoniste është halla e tyre 40 vjeçare bashkë me partnerin e saj. Fukarin pa drejta në gjendje mjerueshme, jetojnë 2 familje, për shembull në halla me atë gollovarin e vet dhe jemi fëmijë me fëmijë. Një shtëpi të vjetër me 2 hyrje kështu po ata janë Babiloni bashkë. Jemi fëmijë ka një burr i cili dhe është si muço, e kanë marrë Greqia ndaj punoranesh. Panorama e dhimbshme, një familje fshati që asnjëherë nuk ka arritur të krijojë standardet për fëmijët pa fëmijëri që rritën në kushtet e mbjetesës. Ajo, pa pasur burrë këtu, ngeli shtatzane këtu, lindi fëmijë këtu e mballta ato fëmijë tjetër. Atë e kam bërë rrugë, tyre dalë edhe hyn, atë pin rakë, punë dy as është i zotë shpinës, që unë i rasti orientin. Gjyshi fëmijëve? Se arta është halla, ajo që bën një skemë. Se tjetër është gollovar, se një gollovar merr, ata një nxirr. Thjesht një në qanë fukaren, hyn në dalin jashtë sipas shefit, nuk kanë horizont, janë pothuajse pa shkollë, kushtjet me kanal, fëmijë po ai, se korrupa. Një nën që rritet vetëm me 4 fëmijë që ngelet shtatzën me një të panjohur. Një kunatë e cila sjell partnerin në krevatin ku luajnë nipat dhe mbesa, njerëz që hyn e dalin në një shtëpi ku vrafëria dhe pakujdesia ndaj fëmijëve janë në bashkëtesë. Është histori tejet e frishtë për arsye se këta fëmijë janë të ekspozuar në të gjitha formave të abuzimit, e kërshëtuar me neglizhimin. Ato përjetojnë një neglizhim absolut. Dakor, vjen në kom fabitur në vërtet ruaj, shkuton vjet vazhdonti sepse ai shtëpi që skep seks, vjen në punën tënde, hati den fëmijë në vërtet reagon, vjen në botën shqiptare. Po rrinë 4-6 fëmijë, po jo ata po bëjnë fëmijë me tipi universale, që ta ndihmuar fëmijë të ata marrë ato sunë të rritë. Ti që shkon në shkollë? Malli ai që bën vizion në shkollë, është shumë e mirë me nota, është gjënajt në familjen e të. Duke parë gjendjen e fëmijëve, këta persona janë ofruar të japin ndihmë duke kërkuar bashkëpunimin ton. Prandaj së bashku vendosëm të vizitojmë banesën e kësaj familje me shumë probleme. Sa po jemi përshëndetur me nënën dhe 2 fëmijët më të rritur, përballë nesh shfaqet djali i tretë me një vizatim tepër banal në ball. Qa ke vizatuar shumë? Kush ta ka bërë këtë vizatime? Lodhi, ja? Ku ke parë ti këto gjëra që ja ke vizatuar vllajt? Lodhi në parë, njëri tjetër ka bie, i lava bie. Lot, po shkemi strejt jam. Po mirë, ti e di se çka ka vizatuar vajza këtu? Na të dia unë që do vini ti. Po ke parë ti këtë që bëhet me këtë lloj? Në telefon. Vajza e mitur zgjet të ngushtë nga kjo pyetje dhe përmend telefonin, gjë që është pjesërisht e vërtetë. Nëse jetoni me bashkëshortin po? Po burri sa ko ka që jeton në Greqi? 5 vjet. Ka ardhur fare?
Po ju shkoni ande? Po da vetë s'kemi letra. Po me se jetoni? Me dedet, se ne qenj, lajmë bukët, lajmë dritat. Time ekonomike, merni? Jo. Dishi? Oqë. Oqë. Ka dojnë 5 vjetë, fa më dile ekonomika. Shkoj në shkollë? Me. Po alla me kë jeton? Me duart. Që t'jeshën? Kur ka i kur? Para 1 muaj vësa. Jetonin këtu ke juve? Po burri si quaj? Lasi. Para 2 muaj që ishte këtu, hinde këtu. Ja, isha një dyshel që ma njëri aty e pia këtu vetëm. Pas jemi njohur me situatën e vështirë të kësaj familje, nisim bisedën për të cilën kemi shkuar aty, e që lidhet me videon skandaloze në prezencë të fëmijëve. Ti je 11 vjeçe. Je të dishme çfarë ke vizatuar tek fytyra e vëllait tënd? Ishte një gjë turpi që vizata përsërisme. Ku e ke parë? Në telefon, po ato që dhe një telefon, shajnë gjërë shu. Vend tjetër se ke parë? I friksojmë faktit që për post ekspozimit mundet që të kemi fëmijë në këtë familje që mundet të jenë edhe të ngacmuar. Përsa i përket atyre imazheve që pam apo vizatimeve, janë ato element që ne si profesionist na ngrem pikpyetjen që a kemi të bëjmë me ngacmim të mundshëm seksual ndaj fëmijëve të kësaj familje apo jo. Unë e di që ekziston një video. Në ke idem për çfarë po flas? E di, e kam idem. Po, në Braun, sa era, kisha marrë në telefonin për losja. Nishtë ata përpani më qatë, po ato ishë mbullon në batanije. I fërë video. Ata nuk ndaluan edhe pse pranë që ju ishit aty? Jo, ndaluan. Unë kur morë telefon, dola direkt. Në të vërtet, gjërat kanë shkuar krejt ndryshe. Sepse qifti vazhdoni i pashqetësuar aktin seksual edhe pse shohin që po filmohen, madje edhe momentet kur në krevat është njëri nga fëmijët që i ngacmon gjatë gjithë kohës. Po mami e di, është një të kësaj videos? E di, po videos. Po ku t'ja keni dërguar atë video? Është një qute shkojime, më para më thoshte e bete murguri. E kishte planin për atë video që kam verë. E pjëto një dite, shokëtemi të klasës, kanë qënë në djeni të asaj videoje, që kanë veru, po nuk e di nga kush e kanë mësuar. Këto batuta të fëmijëve të shkollës në realitet janë në kuptim që lidhet me videon që qarkullonte prej kohësh mes tyre, dhe Muri i Gurit ishte pseudonimi partnerit të hallës, protagonist i videos. Ure hallës punon Murguri janë dhe në Greqi, Ben Murguri, po mbas e kam pasur fjallë për këtë video. Nga biseda me vajzën dallojmë se ajo ka një pjekuri dhe kthjelltësi mendimi jo të zakonshme për moshën e saj. Ndoshta e forcuar nga vështirësitë me të cilat është rritur, gjë që nuk e shohim në asnjë moment tek nëna. Sa vjeç je martuar? Ku me vend moshën sa vjeç je martuar? Kur ke ardhur në shtëpi burrin me mblesëri ke martuar me shkollë. Po si a del me fëmijët? 5 fëmijë, si ke rritur në gjithë të kohë? I kam rritur, ku te punë? Moshe gruri, ku i leovin. Sa lek merje në ditë? Ku shqipte në 20, e 5 muje. Ku ishe puna mësun? Djalin e vogël e ke nga marrëdhënie tjetër, martesë tjetër? Po, jo në burri, shumë. Si kështu? Po ka bime risk shumë si më në tjetër. Prindër e gaspar dhe shpesh mami, hemra mua, shpesh më gënjete. Qartë të thoshta? Në këto lekat, i blinë në gjënë në shopër. E kuptova, e nuk vija. Po të vini re, vajzat i ka vënë ato shpatullat e saj të njohme shtëpis dhe ka marrë përsipër që sa të mundet ta mbroj familjen e saj, me qenë se vetë vajza ka detektuar në atë moshë që familja është e pahaft për ta mbrojtur. Ajo e ka aq shumë në lëkurë abuzimin, sa është e detyruar që të ndërmarrë ajo hapat e mbrojtësit të familjes. E di burri këtë? Po. Çfarë ka thënë? Hiç. Po ti e di kush është babai i djalit? Po e di. Ku jeton ai? E ku me mendoj. Gruaja duket në një gjendje të tillë që ka nevojë për ndihmë të specializuar, dhe kjo bindje na forcohet pas çdo fjale që nxjerr. A ka qenë burri jotë dakord që të jetonte burri i kunatos tuaj në shtëpi me ju dhe me fëmijët tuaj? Çfarë të bëjmë? Po si çfarë do bësh? Ti ke fëmijë, por më tepër ti ke vajzë në shtëpi. Ka ndjeku vjerrime. Gjë shpik. Zonja të gjë pak. Në cilat të kushte të jesh ti, psikologjikisht, fizikisht, kam përshtypjen se 2-3 gjëra ditë ndash kur bëhet fjalë për interesat e fëmijëve të tu. Ti di kush mund të jetë e mira për fëmijët e tu. Ti si do të jesh në jetën tënde, çfarë lloj raporti apo marrëdhënie të kesh patur me dikë tjetër, ke bërë diçka në sy të fëmijëve? Jo. Unë do të tregoj diçka. Ndërsa i tregojnë videon shokuese, zonja nuk bën asnjë reagim. Nuk pyet as pak e as nuk i ndinjohet. Thjesht shikon e hutuar e më pas përgjigjet sikur ajo që ka parë të mos ketë asnjë lidhje me fëmijët e saj. Si e shpjegon këtë? Ti si nën? A ke qenë ndjenjë më përpara të kësaj gjë?
Ja. Kur e sheh këtë gjë, çfarë të vjen në mendje? Jo, që të këmë. Si është e mundur që ju pranoni që të jetoj këtu? Jo, këtu jam mund në shpinë, ka vjerë, ka lëmajnë. Ato, tiqë. Dhe e kupton pak se çfarë pasojash sjell tek vajza? A e pe se çfarë kishte vizatuar djalit vetëm 7 vjeç? A është e hishme që një fëmijë t'i shoh këto gjëra? Po s'kishe vënë re asgjë ti më përpara, sepse ti që kur më thua që vajza flen në një dhëmë me burrin e hallës, me hallën dhe me të vllajin. Kam folur, hajde flinim këtë në pas. S'më rrezikos, në burrin, nga veta, ju të ndërfatem. Po janë fëmijët e tu ata që shohin të tilla skena. Po të merret mikë. Sa bëhet atë? Në rresa, ku më veshart? Apo ai tjetër, boli kunatske. Pse thua nuk marrin vesh? Po marrin vesh. Do të thënë në lidhje me videon ti s'ke që ndjeni ndonjë. Jo. As për skena të tilla. Jo, po kem qenë për humor. Nëna e fëmijëve duke të hutuar, aq sa bindemi që nuk ka aftësinë për të kuptuar sa e rëndë është situata. Ajo që duhet të ishte mburoj për fëmijët e saj, ka nevojë vetë për t'u ndihmuar. Për mua është një nga rastet më të trishta që numëroj në jetën time profesionale. Askush nuk kujdeset, do të thënë që ata të lahen, të ndrohen, të shplahen, të mirëmbajnë ligjenën e tyre minimale. Duhet patjetër të marrin në konsiderat edhe nevojën e nënës për t'u trajtuar. Të gjithë njerëzit tanë. Kur ndiem keq kur të tjerë. Po ja, zvisha miru, i ke shko, ata bëjnë tutje, unë ndiem shumë keq. Pse duhet të ndjesh keq ti, pse të thonë të tjerët që ti nuk vishesh mirë? Çfarë problemi ka? Ti e ke bukurinë dhe njeriu e zbukuron mendja dhe sjellja, nuk e zbukuron veshja. Ka një shoqë të klasë ime, jam mbulur në bankë me te, ajo hëtë veç ka ligjen në tutje. Kur ka ndonjë parfume vete, shtypi parfumi. A ndjesh mirë ti me veten tënde? Po. Po pse duhet të shqetësohesh se si ndjejnë njerëzit me ty? Në jetë nuk jetojmë për të tjerët, jetojmë për veten, për të bërë të dobishëm për veten tonë. Për shkak se historia brenda një komuniteti aq të vogël patjetër që përflitet në muret e familjeve të bashkëfoshatarëve të saj, jo vetëm që i godasin ëmbrën, po do godasin atë drejt për drejt, sepse ajo shikohet si një model dhe nuk përulet edhe megjithse keq trajtohet nga fëmijët e tjerë. Fëmijët e tjerë janë fëmijë. Dhe në qoftë se janë të rriturit dhe shkolla e shurdër, patjetër që fëmijët do eksperimentojnë në atë formë për të treguar forcën e tyre që nuk ka. Unë kam dëshirë të kem një shtëpi bukur. E kam shumë dëshirë. Edhe kur kam për ditëlindje e kam shprehur atë dëshirë, por nuk e realizoj. Em se shumë. Por kam çik problem se kur kam ndonjë lëng të vështirë, nuk kam kush më ndihmon e bëj si e di unë. Kam çik nevojë të mësuar më shumë. Ka kush më ndihmon njëri. Një fëmijë i cili ka marrë një dhuratë për të pasur një potencial maksimal që të jetë nesër pas nesër një aset në shoqëri, po ta shikosh në mënyrën se si artikulon duke pasur parasysh mungesën maksimale të kujdesit me kësaj fëmije. Ku vejmë seksuale në brenda ti, le ka stile të të hapë për gjetur unë e ty. Nuk e dija e pak atë që ndodhi në funeralin e familjarit të Gjestit. Në një nga momentet më intime, më njerëzore, më të dhimbshme, ai momenti kur i thua lam të mirë për gjithmonë njeriu tënd të dashur, vjetra celulari ishin të ndezur duke bërë foto me flash. Dhe jo 10 metra larg, por 1 metër larg, madje 1 pëllëm larg. Njerëz që supozohet janë aty për të mbështetur familjen në dhimbjen e vet, duke i sigurishin në finalen e Championship, dhe jo në një funeral. Sot mund të themi me plot gojën se një traditë e shenjtë për cilja e të ndjerit u kthye në një spektakël. E unë mendoj që ne kemi humbur përfundimisht betejën me obsesionin për të fotografuar gjithçka, për të jetuar më shumë si dëshmitar se sa si protagonist i jetës tonë. Këtë nuk e ndryshojmë dot më. Mbase mund të shpresojmë se do të na e rregullojë evolucioni i species. Por ka një gjë që nuk e rregullon dot as evolucioni, as teknologjia dhe as predikimin. Pikën se ku humbasim thelbin e të qenit njeri. Të ndryshe, pikën ku fillon çnjerëzia. Pikën ku ky fiksim për të publikuar çdo gjë, edhe dhimbjen e tjetrit, kthehet në një persekutim. Unë po pyes. A ka njeriu, qoftë edhe VIP-i më i famshëm, të drejtën minimale për një fije privatësi, për një moment të dhimbje që s'ka pse të ndahet në të gjithë? Ne e dim
Ju e dini, unë e di fare mirë, se shumë prej vipave të rjetit jetojnë me këtë vëmendje, e kërkojnë me fiksim, e shesin, e blejnë, e përdorin, një postimi tyre paguhet më shumë se rroga mesatare 4-5 muajve të një njeriu normal, e shumë nga ata bëjnë gjithë shka që të rinë në qendër të vëmendjes, por a mund dhe a duhet i lëm vetëm kur janë në momentet e tyre të brishta? A duhet të paktën t'ua respektojmë dhimbjen? E vërteta është se vipat, edhe pse duan vëmendjen, e din shumë mirë se ajo vjen për herë me një çmim. Shpesh ai çmim është një çmim i shtrenjtë. Është depresioni, ankthi, vetmia, humbja e vetvetes. Kështu që në këtë pikë, pyetja nuk është më për ta. Pyetja është për ne. Çfarë duam të bëjmë ne? A duam ne që ta kthejmë kuriozitetin publik në një persekutim publik? Të përndjekim dikë jo vetëm në jetën publike, por edhe në jetën private, në rrugë, në lokal, në dhomën e gjumit, tani më edhe në varreza. Ne e dim që privatësi për figurat publike nuk ka, po njerëzi, por nëse nuk mund t'ua japim privatësinë, të paktën, a mund t'ju respektojmë njerëzillëkun? Jo për ta, po për veten tonë. Kërkonja shumë vetën ti me kushtuar makinë shtypi. Kushtuar makinë shtypi? Po, shkrimi, thoja unë asaj. Ai lasht. A? Çfarë vitesh flasim? 90. Mos e thon. Por, i lë makinën të shtypit, sepse ka ardhur momenti që të flasim pak për atë që nuk flet njëri në Shqipëri fare. Për diellën. A mama. Pak në Tiranë, Po mirë, po nuk ka njeri në Shqipëri që nuk flet për diellën. Gjithë po flasin për diellën. Madje ja kishim lënduar shumë djenjat. Hepe? E kishim bërë me 6 gishta. 6 ke dorë, imagjino sa ka ke komët. E kemi foton duket? Jo, lëre, mos ta kujto. Jo, sa unë ndjem shumë keq kur e shoh shumë me 6 gishta. Kanë gjetur, ato e bën me diellën, se s'to gjë diella. A keni një vesh kështesmi se kemi një hall? Se jemi dhe në sytë botës, ta shikon të botës. Po hajde thuaj e botës tashi. Hajde thuaj e botës që 5 + 5 bëjnë 10. Ta nxjerr 11 diella. Imagjino po të fusi duar në xhepi, dalin edhe 12. Po, pyes veten, pse diella ka shumë gishta dora? Disa thonë që... Pianiste! Po, disa thonë që është nga Elbasani Erbani. Por... Shta ka një mesazh të goduar, shumë gishta dore. Unë them që e ka bërë një shtesë që të merret gjithë dynjaja në atë, se të s'po merret njeri. Por rasti që do flasim tani nuk ka të bëjë me diellën, të diellën me 6 gishta. Pse ka diell tjetër? Ka më idë. Jo. Është diella në Kune Vajin. Ai që bën ato ngjarjet e famshme të peshqit ato gjë, ha? Në fakt, laguna e Kune Vajinit në Lezhë është një zonë e mbrojtur dhe supozohet të ishte një ndër perlat natyrore, por ja që është betonizuar edhe aty. Kam plasur inertet edhe betoni gjithandej. Po ti që janë ke kundër zhvillimit ta? Po pse mo me beton në vi ka zhvillimi? Po si vin ka ky zhvillim pa beton? Ç'është zhvillim kështu? Po si bën ka pa beton? Ç'është kjo? Po mirë. Po tani drejshim, po një pus ku t'lajmë syt. Nuk na duhet, mos ta kemi. Po uje me beton, është kurativ. E di sa mirë të bën betoni për lëkurën, për flokët? Për flokët? Ke provuar ti balsam betoni? Jo, s'kam provuar. Po ti ke provuar? Si ja, mi hodhi lesh në tokë. Megjithëse dërguam mistikun ton e Don Kuqi për të parë nga afër se çfarë ndodh pikërisht në këtë zonë dhe për të hulumtuar mbi betonin e Kune Vajinit. E ndjekim. Po që punë keni ju kam zaftu me leje, qa borgjit i kam Ardianit tonë? Hajtë gëzuar i herë.
Fitof më i drejti e më i miri. Kjo zonjë që pranon publikisht kryerjen e një masakre mjedisore në zonë të mbrojtur, që si shprehet vetë e ka zaptuar me leje, quhet Djella Loshi dhe është pronari e restorantit Trëndafili Mistik në Vajin të Lezhës, i njohur për cilësinë e ngjalave. Shumë shqiptar e njohin atë si gruan punëtore, gjithmonë të buzëqeshur dhe mikpritse, aq sa lokali i saj është kthyer në një vend pelegrinazhi për vipat, që nga bota e artit e kulturës e deri tek personazhet e politikës, përfshi edhe kryeministrin, i cili duket se vlerëson së tepërmi këtë zonjë, aq sa me sa duket është frymëzuar që ministres së tij virtuale t'i vendos të njëjtin emër. Kur nuk ka diell askund, diellin në formën e vet më të bukur femërore e gjen tu në ishullin e Lezhës. Ja ku është diella. Por pas bukurisë dhe qetësisë që të fal ambienti, fshihet një vërtet e hidhur. 10 ton inertë të hedhura në lagunën e Vajinit, një zonë e mbrojtur që prej vitit 1940, vetëm për të përfituar tokën dhe për të zgjeruar restorantin, që ka shtuar sipërfaqe nga viti në vit, në shkelje të ligjit dhe me kontribut në shkatrimin e një rezervati natyror, nga më unikët në Shqipëri. Kuptohet që kjo mas guri dhe betoni është fshehur mjaft mirë poshtë kaldrëmit dhe dorrasave që janë vendosur sipër, duke mbuluar mirë atë. Ne kemi një pronë në Vajin të Lezhës, ku venimi i komisionit na ka njohur një pjesën tjetër na ka kthyer me certifikat pronësie. Tek pjesa e njohur kemi një problem, tek ajo pronë kanë arritur në lidhje me tjetërsim pronash, zaptim prone. Një ndër ato ku bëhet fjalë është lokali Djella Loshit. Ardjani është një nga pinjollët e familjes Mlika, e cila e ka trashëguar lagunën me dokumenta pronësie që datojnë nga viti 1995. Në më shumë se 3 dekada, ai dhe të afërmit e tij janë munduar më kot që të vendosin drejtësi lidhur me zaptimin në një pjesë të pronës, e cila pavarësisht veprimeve ligjore vazhdon të mbetet e patjetërsuar. Para 3 vjetësh Prokuroria e Lezhës ka vendosur sekuestër preventive të lokalit. Në atë rast ka sekuestruar edhe një kontratë qiraje që është ngjitur me lokalin. Pas sekuestrimit të prokurorisë, Eranduel Loshi ka filluar duke bërë punime, duke hedhur gur, duke hedhur beton, duke zgjeruar biznesin e vet. Mund ta shikoni edhe me sy të lirë që ajo ka filluar ka zgjeruar me pistë. Kjo vërtetohet edhe nga këto pamje, ku duket betoni i hedhur në tokë dhe gurët në afërsi të ujit, ndërsa një panoramë më të saktë na jep dhe Google Earth, ku demonstrohet qartë se si është tjetërsuar uji dhe toka pak nga mbushja me dhera, me qëllim zgjerimin e tokës për lokalin Trëndafili Mistik në pronësi të zonjës Djella. Ato kanë shkel, kanë bërë gjatë paligjshme, është bërë një katastrofë aty me pronën, vetëm shteti e din. Ai lokal është në lang kundërshtim me ligjin, abuzimet me lagunën janë bën kundërshtim me ligjin, po i merret fryma asaj prone. Familja Mlika, siç e thotë edhe ky dokument i vitit 1995, nga Komisioni i Kthimit dhe Kompensimit të Pronave, është pronare më shumë se 1 milion metrave katror tokë në zonën e Vajinit. Aktualisht u janë kthyer rreth 220.000 metra katror tokë, ndërkohë që janë në një betejë të gjatë ligjore për marrjen e pjesës së mbetur, ku bën pjesë edhe toka ku sot gjendet restoranti në fjalë. Gjithë institucionet shtetërore janë bërë bashkë për ta zaptuar. Unë jam i hallit që mos ta shkatrojnë atë zonë të mbrojtur, mos ta shkatrojnë Vajinin, sepse ai është pronë jo vetëm e pronarëve, po është e gjithë shqiptarëve. Një pronë e të gjithë shqiptarëve, e cila është kthyer në një ngastër palishmërie, që vazhdon edhe sot e kësaj dite, ndërkohë që institucionet mundohen t'ia hedhin përgjegjësinë njëri tjetrit. Aty është zonë e mbrojtur, edhe janë drejtoria e zonave të mbrojtura që është përgjegjëse direkte për atë zonë. Nuk na kanë vendini për asgjë. Pavarësisht përgjigjes, Asmir Shaspesh në fund kryeinspektori na e dha një premtim. Sot në momentin të ngrej grup punë dhe të verifikojnë rastin. Pas kësaj bisede që jep shpresë se diçka do të bëhet, shkojmë drejt rezervatit natyror Kune Vajin, atje ku është drejtoresha e Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura Lezhë, zonja Luiza Marku, përgjegjëse direkte për menaxhimin e lagunës. Detyrimisht edhe i territorit ku është vendosur lokali i Djellës. Këtu gjejmë rastin të sqarojmë diçka. Por sa kohë pronarëve të ligjshëm nuk është kthyer kjo pasuri, ajo quhet tokë shtet dhe përgjegjësia është tek kjo zonjë. Sjene, e Don Kuçi nga Pirania. Kemi ardhur për një problem që po haset në Vajin, në lidhje me zonën e mbrojtur, ku një restorant tek Djella ka hedhur beton, ka kryer vazhdimisht punime pavarësisht se është në sekuestër, ka hedhur dhe gusht se normalisht betoni do vazohet diku. Keni informacion? Djella nuk erdhi dje, ka shumë vite këtu. Drejtoi zyrtarisht institucionit dhe do marrësh përgjigje. Vetëm imagjinoni pak. Kjo zonjë me këto përgjigje është caktuar nga qeveria për të mbrojtur mjedisin. Djella nuk erdhi dje, ka shumë vite këtu. Kjo. Keni djeni, zoja Marku, jeni drejtoreshe zonave të mbrojtur. Po, drejtoi zyrtarisht institucionit, bëj gjitha pyetjet. Edhe do marrësh përgjigje. Ja ku e ke, të thotë ligji që në zonat e mbrojtura nuk hidhet beton, nuk kryen punime. Drejtoju institucionit, nuk do marrësh përgjigje kështu. Normal që nuk do të marrin përgjigje.
E kemi të njohur këtë metodë shmangjeje. Është hedhur beton. Lutem, a ka mundësi se kam punë? Keni çuar inspektorët? Po normal që kanë shkuar. Kur ka qenë hera fundi që ke qenë te restorant? A ka mundësi se kam punë tjera? Nuk do të jap përgjigje. Po nuk do të jap përgjigje pra. Përgjigje. Nuk do të jap asnjë përgjigje. Nuk jepni asnjë përgjigje pavarësisht se jeni përgjegjëse. Lutem shumë, nuk e di ç'është kjo mënyrë të vishet tysh në zyrë. Po t'hidhet beton zonjë? Nuk po t'hidhet beton. Këtu ka të drejtë, sepse çfarë ishte për tu hedhur është hedhur. Në hundën e drejtoreshës që paguhet gjoja për mbrojtjen e zonës, është zbatuar kontrata që Po bëjmë marrë zotri. Restoranti të diella ka lidhur me agjencinë kontare. Nuk sa jap informacion kështu, harroje. Po nëse unë nxjerr ka mundësi të betonit. Ka mundësi të largoheni. Kaq. A keni dështuar për të kryer detyrën tuaj? Lutem shumë thash. Kush është më i fortë? S'ka asnjë të fortë këtu. Lutem shumë, ka mundësi të largohesh? Ke kontratën që thotë që inspektorët AKZM-s së drejtorisë së Lezhës duhet të kryejnë verifikime dhe të shohin se çfarë po ndodh. Po lej më përgjegjësitë e mia ti. Po të shkatrohet vajini. Ju jeni përgjegjëse për këtë. Është detyrë juaja. Është detyrë juaja. Jeni titullare. Zonja Marku, a i keni zbatu pikat e kontratës së QRA-s? Kjo ishte pyetja. Asnjë përgjigje nga kjo burokrate, e cila me indiferencën e saj meriton titullin drejtoresha e zonave të shkatruara, dhe për këtë ajo duhet të mbajë përgjegjësi ligjore. Pasi nga institucioni që ajo drejton, janë shkelur me të dyja këmbët pikat e kontratës, së lidhur me zonjës Djella Loshit dhe Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura. Në nenin 6, ku flitet për të drejta dhe detyrimet e qiradhënësit, në këtë rast AKZM-ja e Lezhës, e cila ka për detyrim të zgjidhë menjëherë marrëveshjen mes palëve, në momentin që qiramarsi, në këtë rast restoranti Trëndafili Mistik, dëmton apo nuk mirëmban sipërfaqen e marrë në përdorim. Ndërsa në nenin 7, thuhet qartë se inspektorët e AKZM-s duhet të ushtrojnë kontrolle për të parë nëse janë zbatuar pikat e kontratës dhe për të konstatuar ndonjë shkelje të mundshme. Gjë që me sa shihet nuk e kanë bërë asnjëherë. Pasi nuk morëm asnjë përgjigje nga zonja Marku, e cila nuk e theu në asnjë moment kodin e heshtjes, duke mbrojtur deri në fund dështimin e saj, dhe pse ndodhet vetëm pak metra larg restorantit Trëndafili Mistik, është rradha të takojnë protagonisten e kësaj palishmërie, me zaptim prone dhe shkatrim mjedisi. Si jeni zonja Djella? Don kuqe nga Pirania. Hajdeni. Ju presun sa doni. Edhe kështu që ideja është që ne t'i shërojmë gjanat e herë. Se këtu s'po di gjatë tash kush është pronari. Kush është pronari? Sepse nuk është se ke mohu se ne jena pronar. Ti pashharin tana lekëve çka ke fituar, por të më hosh të drejtën është shumë po çfarë drejtë kam mohume? Ti mbjell certifikatën që ashtu që jam ku më marr me pas ty un që më madhon certifikatën ti Franci se un më dhon lek ty. Un jam në kanal. Është një dokument i kadastrës që është lëshuar që thotë që ju keni legalizuar dhe keni marrë certifikat pronësie për lokale. Mund të merr certifikat pronësie për një lokal patruall. Unë jam i ton, siç është e vërteta, me drejt Zotit, s'kam prej pem, s'kam shtru betone. Kjo është rast. Vetëm që e kam zbukuruar këtë vend, ka dritat, ka rrugat. Pra sjellja rrugës dhe dritave duhej paguar me një kosto shumë të lartë për këtë lagun, e cila për ndryshimin e asfaltin mbajti mbi vete gur dhe inerte për hir të zhvillimit. Një lloj me historinë e thethit, ku banorët sollën dritat, shtruan rrugë, sollën zhvillim, madje në tokat e tyre. Por USPA nuk pyeti shumë, sepse dëmtuan mjedisin. A nuk jemi këtu në një peshore me dy standarde? Në vendin tënd s'ke pa gjatë keqe, vetëm se ke shtruar shumë beton, ke ha shumë gur, ke pa një tokë që nuk ekziston kunhar. Po mirë, parcela që është dokument i lëshuar nga AKZM-ja. Ja ku e ke një pikë. Po e di, po e di. Ke bën një dëm mall. Po shumë dëm. Gjatë këtyre 32 viteve keni zaptuar apo jo lagunën? Ja tokë e Djella. Tukë ku jemi ne, ka qenë lagunë poshtë më përpara. Po, si kam hell sot më djalë. I ka hall në vite Djella. Sidomos pasi sekuestru preventiv. Jo, mase sekuestres nuk kam hell. Edhe pse ka 3 vite që gjykata ka vendosur sekuestër preventive në lidhje me lokalin, zonja Djella pas një shqetësim fare, fillon duke zgjeruar aktivitetin e saj, duke bërë punime. Po ç'pun keni ju e kam zaptu me leje? Ç'a borxhi ti kam Ardianit ton? Hajde gëzuar i herë. Fitoft më i drejti e më i miri. Ky është mentaliteti i Djellës dhe i Djellave në çdo cep të Shqipërisë, që zaptimin e konsiderojnë diçka të ligjshme, apo si shprehet ajo, zaptim me leje. Po ç'pun ke ti se kam mushur lagunën, çfarë duhet ty? E drejt, ç'më duhet mua kur kjo zonjë ka bekimin e të parit të vendit, i cili u tregon shqiptarëve dorën e hekur të shtetit me tendat e lokaleve, por pranon palishmërinë në zemër të zonës së mbrojtur. Shumë faleminderit kryeministrit të Shqipërisë dhe qeverisë shqiptare. Me këto kryeministri të Shqipërisë për vakancë. A do të marrin masa të menjëhershme institucionet për të zbatuar ligjin? Për këtë kemi dyshimet tona, sidomos pas këtyre videove kryeministrore në kohë fushate. Kjo është Djella. Francezët kanë cherché la femme,
ndërsa ne kemi shershela pranë. Por për të zgjidhur këto halle, unë them që zgjidhen shumë kollaj, me çik ujë sidre dhe me çik vaj ollir. Spërkatim aty dhe shërojnë, gjitha hallet, gjitha problem. S'kam. Çike ato. Na, larg, lutem. Po mirë, nëse lyhem me këto, duhet lyhem çdo gjë që kemi, duhet lyhem edhe qeni. Çdo gjë. Qenin, macën, pulat, çat kesh, do lyhen të gjithë dhe do shërohen, sepse keni gjithë nga syri keq. Mirë tani, ma sqaro pak, se kuptoj. Ke zgjeruar biznes, ke filluar kuron dhe syrin e keq? Po ma ke parë syrin ti si e kam? E kam parë në fakt. Jam shqetësuar disi. Shife mirë, ka gjë që shkon pra prandaj. Nga kjo e ke nga sidra. Jo, kjo do ma shëroj. Por, unë nuk shëroj do të vetë. Do ma shëroj Hoxh Dritani, që në fakt nuk është as Hoxh. Kush është? Se njefti. Jo, nuk e njoh. Jo, nuk jam shumë informuar sa i përket syrit keq. Shiko, Hoxh Dritani s'ka nevojë as për stetoskop, as kontroll fizik, check-up, ketchup, mustard, më thehet, thash fare. Ai të jep diagnozën vetëm me të pame. Të shef? Po mirë, po ky që nga gjeni, ky që nga talent. Por mos ta e marrin. Ta mbaj mirë këtu në Shqipëri. E kërkoj Elon Musku. E kërkoj? Sa do tha? Jo, të lutem, jo, tani ai është i qendron besnik vendit vetë. Po çfarë flet? Çdo problem shëndetësor, martesor, ligjor, mekanik, elektroaut që mund të kesh, edhe posponori kondicioneri, jep zgjidhje direkte. Me thënë drejtën këto kohë kam pas çik dhimbje mesi. Do jena syri keq. Syri keq, po. E për dimën e mesit? Po. Çfarë flet më? Syri keq dorë me një. Po tani që kujtohem kam ndonjë problem tjetër. Se nxjerr djalin aty te lagja, tu e biciklet, edhe ngeli duke i dalë zinxhiri i bicikletës një herë në 2 ditë më. Luj venit, syri keq. Edhe ajo? Po. E di, edhe a kom shite një çik kështu. Bravo. Ajo ta ka bërë. Madje edhe kur të dhëmbi syri i mirë, do të thotë që ke nga syri i keq. Unë them, merri këto bidonat dhe do lysh shtëpinë. Merri po. Ku dalin këto mua për gjithë shtëpinë? Shketi ka mund. Kemi bidonat atje rimork. Po si tani një sekond si logjik, unë duhet lyej gjithë shtëpinë me këtë? Po, ti do lyesh me këtë do lysh gjithë shtëpinë, dhe madje me vajin ullirit që kemi këtu, do lysh bicikletën e çunit, do lysh çunin, do lysh rrugën që del çuni që los, do lysh që ato malorën që keni ke shtëpia, lyhet gjithë me vaj, po lyhet edhe bicikletën, dhe thuj çunit të ngjisë malorën me vaj. Po s'bëri punë kjo? Do bëj punë dhe do të pyes pastaj si po të shkoj jeta dojna, po më shkoj jeta voj. Normal që shko voj, se ti e gotë me sidër. Me sedër, do të sidër, lere sedrën. Po tani, jam kurioze të di me presim të ftohtë bëhet ky vaj apo me të nxehtë, se kam frikë se mos e hedhim sipër edhe. Moj dojna. Po pse kaq naive moj dojna? Pse më çfarë ndodh? Po ke parë në fast food falimentoj ti dojna? Jo, vërtet. Jo, po, ne shqiptarët mbarojmë për fast food. Një sufllaqe ta do shpirti. S'ka sy keq ke fast food. Voj vu. Madje me këtë vojnë hidhja një dhe makinës. Nuk t'jep modifekt. Po, ta hidhi këtë vajin kudo. Në sufllaqe, çfarë do lloj gjë që hani, ose me thënë drejtën syri keq nga shpirti vjen. Pastrohesh komplet edhe voj. Lyuni kështu komplet me voj, lyni grun kalamojt vjerrën një herë mirë, kështu shkallët e pallatit edhe nxjesh. Po nuk të bëri efekt, i dhja patateve. I skuq patatet me voj për syrin e keq. Eta që nuk e kisha imagjinuar kur që do të gjendesha një ditë në televizion duke reklamuar këtë produkt. Voj dhe uj sidre. Një gocë me sidër. Si përfunduam shumë. Ja. Ju ndiqni piranjën tonë Avimema, po si ka mundësi. Si ka mundësi. Hajde me fund. Në një vend si Yni, ku njerëzit përballen çdo ditë me vështirësi ekonomike, probleme sociale, stres, ankth e sëmundje të ndryshme, ndodh që në momente krize identiteti, shumë prej tyre gjejnë stret e besimi. Sepse për njerëz të brisht, të lodhur nga vështirësitë dhe hallet, të besosh është një dritë shprese. Por kjo që do t'ju tregojmë sonte, në realitet është një gratë që e thellon edhe më shumë dhimbjen. Pasi kemi të bëjmë me shfrytëzimin e besimit në formën më të keqe nga individ që prezantohen si shërues të shpirtit, premtojnë se largojnë magjit, shërojnë sëmundje dhe japin qetësi përmes riteve dhe plurave të çuditshëm që këta persona i përzihen me fen. Si në rastin e Dritan Beqirit, këtij pseudo hoxhi i cili pretendon se ka fuqinë për të hequr magjit përmes recetave të tij. Bismillahirrahmanirrahim.
Gjithë forma dhe që në fakt janë pseudo-formula të krijuara me pluhur sidri, vaj ulliri dhe fjalë të ëmbla që bindin personat e dëshpëruar se shpëtimi është në duart e këtij individi. Por çfarë fshihet pas këtyre riteve? Si operon bamirësi ynë? Për ta kuptuar më mirë udhëtojmë drejt Lushnjës për të parë nga afër këtë mrekullibërës. Vendi i mrekullive është një hyrje pallati, aty ku gjatë pritjes bisedoj me një person që po pret takim me pseudo Hoxhën. Kam pa më merr një shishe ujë, një shishe vaj ulliri. E çfarë bëre me këto shishe? Ujin e për kafe nuk e shpish. Vajin e pinim. Kam punë. Vetëm dhe ato gjëra që të bëjnë qy, kupton? Unë kam besim, unë kam bërën s'ka besim. Dëgjoj gruan më mirë. Pas kësaj bisede të shkurtër ka ardhur momenti i bashkëpunëtores tonë për të takuar me bamirësin, i cili në raste të tilla kur përballë ka vajza të reja, tregohet korrekt, duke futur gjithmonë në dhomë një person të tretë, që në këtë rast është ndihmësi i tij, i cili në realitet është roja i parkingut përballë pallatit. Nuk besoj të vjen zonë, ky është sekond se fare. Ja rregulla që do të jemi. Dhe pasi ndoqëm rregullat, futemi direkt në temë. Kam njohur djemën, kam qenë 2 herë, po thuaj se gati duke u fejuar, dhe nuk e di. Dhimbje kokë ndonjëherë. Mbajtë të ndonjë, në 2 minutash. Ne shisim anë, në gjokës, nuk si, me mes kokë në mes të për nuk si, me negative, për tesa, për shkollës, zërët nuk banë në ndonjëherë. Çfarë mund të mendojë një besimtar kur dëgjon që suret këndohen me të tilla rituale nga persona që nuk kanë as pak lidhje me besimin? Mënyra e trajtimit të Kuranit dhe mënyra e një pjesë nga Kurani fisnik familjar, ishte jashtë çdo lloj komunikimi me personin, komunikimi publik dhe jashtë çdo lloj etike, qoftë fetare, por edhe etike njerëzore. Pra mënyra se si pretendon ai apo lloji i këtij që për fatin e keq nuk janë të pakt, nuk do të them hoxhallar, kurse si. Absolutisht, gabimi i madh kjo është. Këta janë të aftë të manipulojnë cilin do person apo persone i cili mund të ketë shqetësime të kësaj natyre. Nga rituali i parë, shpejt kalojmë në simptoma ku dyshohet për diçka më të rëndë. Përballë syve tanë na ofrohet një shishe me pluhur, si zgjidhje për çdo hall shpirtëror. Ky është pluhur stipri. Është punë për probleme fetare, për magjive, syri. Familjarisht. Edhe në vedona, të marrë frikërë dhe primata. Mirë është nëse të parë pak shkrimë, si është më mishë, së gatë, serë, lartë. Spërkasim qik studion, edhe kamerën. Po nga se vjen kjo, ti me do se unë ka magjia, apo? Në vjetë në syrim, do më mos i tërkohë, ma vetë asë kujtë ku lidhës në një person. Ska që të marrë nështë. Për shtoj një për të lidhën. Syrim, në qatë ka asë dhe në amësën kjo, në shkinë, kohë, mesi, pulli barë. Arë këmi mendime negative të ndaj shërjet duke të vete se kohë, merje, linë gjë, dhe të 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 kesh Kur'an. Alhamdulillah, nësemi ku të bibli në shëjtani rajim, bismillahirrahmanirrahim, i pastron nga magjim. Gjithë forma dhe që. A vjen që të si gjallë, vjen që si pozitiv. Kur i ka forsa negative, ato është normal. Pas vetëm 3 minutave bised, pseudo Hoxha ka dalë në një diagnoz. Syri i keq. Sikur ta dinim që do ndodhte. Keq e syri shë. Vërtet? Po, vërtet. Jo, nuk e dyshojmë as pak këtë. Këto e bëjme të shplot, për hirë të thotë. Së në detyron, as gjeje, as mështore dhe kanë, se vërtet ata që mund të tojnë. Së bje kanë, të tojnë kemi si gjere. Më kanë marrë në sysh. Ma si për në e atë. Mësa apo e fare. Shpërmen me zotë, sa më shpesh. E zërë, bëjmë 5 kile ujë dhe afi i gjithë. Po qa lidhje ka zoti me 5 kile ujë, o dritan? Me qëllim që pastrove. Kërë në djemi dhe mos kokët gjohë dhe surët, pi nga ujë. Për kjo është ujë. Përdojnë tjilë e vrapë të gjithë botën. Në mungesë të tij për disa ditë, Hoxha Bamirës porosit ndihmësin që t'jap lëngun magjik njerëzve që do të vinë për ndihmë. Dhe si ku dhe e gati ta, dhe nëse shqitëvojnë më lukë, kur bjene janë që i jetë, dhe ujë dhe vaj. Dhe vaj mund shtoqë për me pikë dhe vaj, atyre tjera. A kanë efekto nëse jep dikush tjetër veç të apo? Të gjithë familje dhe pjerë, një ujë të është, se kalë. Në moment që e pjerë për një kopit, largohet e shqit. Ose në moment që ka familje, largohet.
Po mirë, një gjë nuk e kam të qartë. Këto gjindet kur i përzën nga shtëpia, a mos shkojnë te një shtëpi tjetër? Se kështu i bie qarkullim gjindesh. Ku ngelet bamirësia pastaj? Ndërkohë, shpëtimtari nuk mjaftohet vetëm me hallin ton. Ai nis të tregojë edhe histori të njerëzve të tjerë që kanë kërkuar ndihmën e tij, duke zbuluar probleme familjare apo sekrete të jetës së tyre private. Vetëm pak momente pas largimit, ai nuk vonon të cënojë privatësinë dhe dinjitetin e atyre që e kanë besuar. Unë kësaj kishte gjyka. Ka vajza që është jashtë. Ka vajza më. Ka një problem në hapë. Punojnë në komunitetin. Atë është shejtan. Në fakt, këtu ka të drejtë. Me gjitha ato para që i vjedhin pleqve italian, vetëm shejtan mund t'i quash. Por këto janë histori të tjera, një lloj si historia e dytë që do të nisë tani. Për të kuptuar nëse ky person ka një praktik fikse të përsëritur tek çdo hallexhi, dërgojmë atje një tjetër bashkëpunëtore bashkë me vjerrin e saj, i cili në fakt është kameramani ynë. Vajza ka probleme bashkëshortore sepse burri është në emigrim dhe raporti në çift ka pasur krisje. Një histori e zakonshme tek shumë çifte që përballen me distancën dhe mungesën e komunikimit. Kam 5 vite e martuar, kemi shumë mosmarrveshje. Ka një vit që kanë ndryshuar fare. Ka thënë do të bëj letra, po më bën. Në përpjekje për ta normalizuar situatën dhe për të rritur besueshmërinë, bamirësi nis një rrëfim personal. Një teknik tipike manipulimi, duke e veshur veten me të njëjtën sëmundje shpirtërore. Ai krijon ndjesinë e afërsisë dhe besimit. Ju ka disa arsye të forta, sepse edhe unë po i kam kaluar provat e gjinëve, mi po kishte një shtifikim. Ka një arsye të fortë. Dhe ky në këtë rast arsye ka, se 5 vjet nuk mos i gjatë 5 vjet. Në këto kushte, kur nuk ka as pak vend për arsye njerëzore, Dritani i propozon vajzës diçka që mund ta ndihmojë të zgjidhë problemin. Unë do të këndoj që të këndoj dhe e bërë në dua rata. Po problemi është, do të ketë persone që ta gjykojnë. Ka magji apo ka probleme sociale. Kjo në gjuhën e psikologëve quhet terapi çifti. Po a e di shëronjë si hyn këtë? Vështirë. Këta ujë do ta bëjmë 50 kg ujë, edhe e pi. Familjarisht, edhe që vaja u vitë, mrapa po vësketimi. Ka shpet kam qenë më sprova as po në magji. 6 vjetë përpa. Dhe jo, me emi së të kanë. Më t'i shumë. Më njësë me fakë. Në bazë të silje, në bazë të shminë. Po si shpjegon kur vjen këtej vetëm të dhejë? Nuk kemi me magji. Ky është momenti kur një problem i zakonshëm që kërkon komunikim dhe mirëkuptim thehet në provë se dikush është në ndikimin e djallit. Tu bëj rukje. Jo të vashë të ata sjellë do një herë të djalin kur sjellë të herë pjesë në kuadrë e shëtarë në Afrikë. Në shkoj kita një sonë, po që vetë të të kërë. Këtu kuptojmë që Dritan Beqiri është një bamirës ndërkombëtar, bëmat e të cilit kanë kapërcyer Adriatikun. Prandaj të gjithë kërkojnë ta imitojnë. Kam shkuar të njërin Tirana si gjë nuk më bëri. Po është të faqonës. Po, një grua ishte. Se do të nxjerrë turin e kokës fare. Njëre për të qatë të shëndan, nuk e jo atë shëndan, nuk e jo atë të koja. Po, më kërkoj edhe fotografi. Duket qartë që ka një konkurrencë të ashpër mes këtyre heronjve që luftojnë me gjindet, aq sa të gjithë fajsojnë njëri tjetrin. Por tani, le të mësojmë pak simptomat që jep gjindi i magjisë. Gjindi i magjisë, jetë dhime në mësoj, duhet të mishë luksë, të barë, mesë, mendime negative, ole në dhe homo po. Duhet si me jeton kohë, duhet si kur s'keta artë, duhet si kur të gjithë kërpisë. Kjo i mjafton pseudo-hoxhës për të thënë me bindje se vajza është e pushtuar nga gjindet dhe me rrugët që ai po bën, tenton ta bindë se gjithçka po ndryshon. Pavarësisht se bashkëpunëtorja jon ka hyrë aty plot shëndet, pa asnjë shqetësim apo mërzi. Ti je në efekt në kontroll. Je me rëndësi, edhe ke këto simptoma. Kur hyn breme ti ke shturnim gjoksit. Dhime mas po këto të forta, këtu ta marrë të qatë shpina. Vjen një rëndës. Shpinë edhe gjoksit. Ti të truri fare. Se dhe një ke shërgujit, se të shprendër të shia, që të shërgujit të dhe të shërgujit të prapë. Unë bëj qener, bëj kuaj me qizme meksikan, bëj breshka dhe zhaba në qinë. Unë ka provë vëtë ato, përdej edhe këtë shurë, ashtë që të jetë, vinë në të negativë, orë dhe, po jetoj kohë, po këtë ta. Ka edhe njërës psikopati këto, që kejtë të një mua në musë të njëve. Dha njeri përsa unë të shumë rrë. Shërë, vrasë të kejtë. Unë jam 5 kilometër largë të Psikopat, kafsh, racë e keqe. Ky nuk është tamam fjalori një personi që pretendon të jetë hoxh që shëron shpirtra.
Fakti që nuk ka një tarif për shërbimet që bën nuk do të thotë se nuk përfiton, por përtej diskutimit financiar, problemi i madh me këtë individ është shpresa e rrem që u jep personave me probleme të shëndetit mendor, të cilët në tentativë për heqjen e gjindëve humbin kohë me një person të tillë dhe nuk ndjekin kurat të rekomanduara nga mjekët specialist. Këta janë manipuluesit e radhës dhe të kohës. Është e gjitha afetare. Dhe ky është problemi më i madh që shkakton ky sharlatan tek njerëzit. Zoti Beqiri, përshëndetje. Avi Mema, gazetar nga Misioni Pirania. Ju thoni njerëzve se janë të pushtuar nga magjit, por mbi çbazë fetare apo mjekësore arrini në këtë konkluzion. Atëherë dietarët islam kanë dhënë konkluzione se një person i cili është ndikur nga magjit ka disa simptoma. Ankthje në gjokë, shëndim me kokë, nervozizëm, pagjumësi. Dritani flet për dietarët një lloj si dikush te klubi lagjes të flet në emër të mjekëve dhe të thotë se çfarë kure duhet të ndjekësh. Ku arrini të kuptoni këto simptomat e njerëzit? Sepse shprehen vetë personat. Si shprehen personat? Unë i pyes çfarë problemi keni dhe ata thonë kemi. Do me thënë ju pas një analizë, pas një kontroll, arrini konkluzionin që këto njerëz janë të pushtuar nga magjit vetëm nga simptomat e tyre. Po, normal. Vajzës i keni thënë se është e pushtuar nga magjit. Jo, si kam thënë vajzë. Ti je në efekt në kot. Çfarë janë këto simptoma që ju përmendin njerëzit? A nuk janë probleme shëndetësore? Ato janë disa simptoma që shkaktohen nga magjit. Magjia përmendet në Kur'an. Dhimbja e kokës shkaktohet nga magjia? Po, sigurisht. Ju jeni mjek, jeni psikolog, çfarë jeni që arrini në këto konkluzione dhe t'ju thoni njerëzve që janë të pushtuar nga magjit vetëm nga simptomat që kanë? I pyesni më parë të njerëz, a kanë ndonjë shqetësim? I pyes. Ato mund të kenë probleme tjera sociale. Çfarë probleme? Sepse unë kam marrë në psikologji, normalisht që i flasë për aspekte psikologjike. Nëse është për doktor, për mjek, atëherë kam këshilluar te mjeku. Këtu ndeshemi me një fenomen ku feja dhe shkenca hynë në një paketë bamirësie me rezultate të shkëlqyera. Prandaj edhe fama e dritanit ka shkuar deri në Itali. Ne jemi besimtar, unë jam musliman dhe mundohem t'ja lehtësoj hallin tjetër. Zoti Beqiri është besimtar, është musliman, këtë nuk duam ta vëmë në dyshim. Por në të tilla raste, a mos duhet një shkollim i specializuar dhe një autorizim nga komuniteti të cilit pretendon se i përket? Këtë na e sqaron më së miri kjo shkresë e komunitetit musliman shqiptar, sipas së cilës zoti Dritan Beqiri nuk është pjesë e stafit të këtij komuniteti, nuk ka qenë dhe nuk është i regjistruar apo i njohur nga institucioni i tyre si hoxha apo imam. Ata shprehen se nuk disponojnë informacion mbi shkollimin e tij fetar, pasi ai nuk është pjesë e organikës së KMSH. Ai nuk ka autorizim nga KMSH për të kryer rituale fetare nëpër xhami, si dhe nuk ka licencë të lëshuar nga ky institucion për ushtrimin e shërbimeve fetare. E kupton që ju mund t'i dëmtoni këto njerëz sepse këtu mund vinë njerëz vërtet me probleme shëndetësore. Edhe i kam atëstuar te doktor, nuk besoj se ka ndonjë shkelje të kushtetues ose në mashtrim që bëj. Se përderisa unë nuk të kërkoj lek, nuk më ndin fare për të. Qëllimi nuk është tek lekët, është tek fakti që ju po i dëmtoni psikologjikisht, emocionalisht dhe nga ana shëndetësore këto njerëz. Një doktor vetëm nga simptomat nuk mund t'i thotë një personi ke këtë sëmundje, por kryen analiza, kryen ekzaminimet e duhura. Ju çfarë ekzaminime shkryeni? Leximi pjesë Kurani. Nuk më intereson fare. Interesi im është për hapim islamin. Mi dhe ç'është njerëzit? Shërimi si vjen nëpërmjet leximit kuranor, kështu shërohet njeriu. Nëse është probleme shëndetësore, le drejtohet mjeku. Por as simptom pse nuk e keni drejtuar tek një mjek me shqetësimet që ka patur? Po s'm ka thënë gjë pra. Ti ke magjike gjindën. Në qoftë se ti ke këto simptoma ti vetë ke paur, ti më the. Magjike gjindën, nuk më komonte doktor. Unë e kuptoj shumë mirë qëllimin ju gazetarëve. Kush është qëllimi juaj? Qëllimi juaj është me diskredituar njerëz. Kjo është e vërtetë. Qëllimi ynë është të diskreditojmë çdo që përfiton nga dobësia e personave në nevojë. Dhe ky pseudobamirës është një prej tyre. Si është e mundur që nuk e keni pyetur avuan nga ndonjë sëmundje? Ndoshta ka qenë nxitimi im ose mendoj që kjo është pyetja kryesore që duhet i bëni kujdo që vjen në derën tuaj. Sigurisht që ja bëj, i pyes për Zotin, për ditë i pyes. Njerëz gjallë, gabim është. E pra, gabim është. Këtë po mundohemi të shpjegojmë edhe ne. Duhet jeni shumë të kujdesshëm në mënyrën si trajtoni njerëzit. Shumë i kujdesshëm jam, sepse mbi gjitha kur vihet në lojë fati i shëndetit tyre. Jo, përderisa unë i kam punë në rregull me Zotin, nuk më ndjen fare. Do të thotë që s'ti intereson shëndeti i njerëzve, mjafton të jeni mirë me Zotin. Sigurisht për të bërë mirë i bëj njerëzit. Të gjithë njerëzit hoxhallarët në Shqipëri edhe në diasporë bëjnë rukje. Biles ata i bëjnë me pagesa, unë i bëj pa pagesë. Ju jeni autorizuar për të bërë këto? Unë kam mbaruar studime. Çfarë studimesh keni mbaruar? Islame. Ku e keni mbaruar studimet? Kam mbaruar këtu në Shqipëri, kam mbaruar me arab. Në cilën shkollë? Ka shkolla të ndryshme. Shkolla të ndryshme?
Këtu duket se Pseudo Hoxha është pak konfuz për të shprehur se ka një master në pluhur sidri dhe një doktoratur në gjind. Kjo është domethënë kënaqësia ime për shërbyer për hir Zotit. Ju direkt keni dalë në konkluzionin se dikush është i pushtuar nga magjia. Jo, unë kam thënë të gjithë. Kjo është një praktikë shumë e gabuar. Nuk duhet ju thoni njerëzve që janë të pushtuar nga magjia kur realisht njerëzit mund të kenë probleme shëndetësore. Nuk duhet ta bëni këtë gjë, duhet t'i udhëzoni njerëzit në rrugën e duhur dhe jo t'i friksoni për gjendjen e tyre shëndetësore. Përgatisni në këtë moment. Falenderojmë vetina tonë. Sa e herë e kemi bërë këtë moment. Tani do të shkojmë në Shkodër. Ose Shkodër. Shkodër. Do të shkojmë në një shtëpi e cila nuk është një shtëpi do si do. Në fakt është një shtëpi monument kulture. Është shtëpia e Ferit Llujës, Zotit Ferit Lluja, e cila është një nga shtëpitë më të bukura që keni parë në Shkodër. A është një Shkodër, Direkt çdo shtëpi që është në Shkodër. Absolutisht. Por jo të gjitha monumentet e kulturës. Në Shkodër kanë një grua të morosur që mban strukturën, e të mos prishet. Prishet e shketa, më prishet se shtëpia, tash shtëpia e Zotit Ferit Lluja ka nevojë urgjente për riparime. Këtu më rri. Po këtu po rrin. Tani halli është që institucionet nuk e riparojnë. Jo. Por nuk lën as zotrin që ta riparojë. Tash në terme burokratik quhet ashtë shu. Jo vetëm në Shkodër është problem kombëtar kjo gjë. Tani ne do ndjejmë piranin ton Lorena Resulaj, e cila do na zbardhi pse nuk lejohet as kështu as ashtu. Çfarë ishte problem kombëtar tash se se mora vesh? Restaurimi. Vazhdoj Ferit? Po. Okej. Vazhdo ma se vesh anë si gjohën. Po. Ndodhemi në lagjen Dudas në Shkodër, një nga lagjet më të vjetra të këtij qyteti. Jemi këtu për të vizituar banesat e Xhevdet Llujës dhe Hamit Llujës që mbajnë statusin si monument kulture i kategorisë së parë. Në fakt, këto banesa sot rrezikojnë që ta humbasin këtë status për shkak të disa problematikave që po njihemi tani me to. Na kena rreth vitit 1700 në këtë lagje, bashkë me shumë familje tjera, që kanë filluar me bërë lagjen për herë të parë, dhe këtu na i instalu brez pas brezi. Banesa është e Abdylit, gjyshit tëm, e Arçbabs tëm, Kasamit, edhe Taipit. Këtu kanë dy. Njënin on kënej kanaj Abdyli, tjetër në kanaj fëmijët e Abdylit edhe fëmijët e Taipit, Xhevdeti. Me vdekjen e Abdylit dhe të Taipit, banesa është trashëguar tek Hamiti dhe tek Xhevdeti. Tek Hamiti dhe tek Xhevdeti. Këtu ne aktualisht ndodhemi tek banesa e? Banesa Hamitit. Në emrin të Hamitit është pall, edhe monument kulturë 77, në emrin Xhevdetit është pall, edhe në 77 në ajo ana tjetër. Pra, për ta bërë të qartë, bëhet fjalë për dy banesa, e Hamit dhe Xhevdet Llujës, të cilat gëzojnë statusin monument kulture i kategorisë së parë, që prej 8 janarit të vitit 1977. Shtëpit mbi 300 vjeçare ndodhen në të njëjtin kulm, dhe sot njëra prej tyre është e rënuar, ndërsa tjetra, pavarësisht mirëmbajtjeve të vetë pronarëve, nuk është në kushte të mira, aq sa mund të kthehet edhe në një rrezik për personat që jetojnë aty. Me sa shikojnë të paktën me sy të lirë nga pjesa jashtme e banesave, banesa e Xhevdet Llujës duket se është e rënuar e pa mirëmbajtur, ndërsa banesa këtu ku besoj banon e juve aktualisht është e mirëmbajtur. Po, jena mundu me mirëmbajtje, kena në hyrje të monumentet të kulturës, kurse aja ka filluar të degraduar vetë. Edhe pse është ndërhyrë herë me riparu pak shatin, nuk ka ritëm u bë e plot. Në vitin 2017 ajo ka pësu sinjalet e para si ka lanë se është deri degradimit. Aja në 2021 ka marrë goditjet përfillimtare. Banesa e familjes Lluja, në një pjesë të së cilës jeton sot Feridi,
quhet për disa vlera të veçanta. Kjo i përket arkitekturës popullore, banesave që kanë qenë me çardak, edhe me dhoma bukura të nejt, me oxhak dekorativ, me minere, me trapazane, me musandra. Përveç këtyre kanë pas edhe elemente tjera, shtëpia gjithmonë ka pas kullën e parit, sepse kanë kryer edhe prodhimin natyrë, pusin dekorativ. Është në shtëpiat më me vlerë që ka pas Shkodra, cilin kanë pas fat ta restauroj në fund viteve 80. Bazuar në dokumentat e kohës, familja merrej me tregti dritrash, lëkure, prodhime cigaresh, kenkaleri, parfumeri, brenda dhe jashtë vendit. Për këto fakte i përkasin të shkuarës, sepse ajo çfarë kanë trashëguar pinjollët e kësaj familjeje është vetëm kjo banesë, monument kulture, e cila po degradon dita ditës, duke rrezikuar edhe pjesën për të cilën kujdeset Feridi. Duke qenë se banesa e Xhevdet Llujës është tashmë rënuar, çfarë problematika ka sjellë ndërkohë tek banesa juaj, sepse këto janë shtëpi që janë në një kulm të dyja apo jo? Duke rarë çati janë, duke u shkatëruar ai, ka të bëjë tërheqjen edhe të banesës tjetër. Ka hapësinën ku rreshjet futen, gjithashtu edhe infeksionet që janë kriju nga dëmtimet, nga kalbëzimet, nga myqet. Para 19-s janë vendosur restaurime të pjesshme. Mas 19 a bën një ndërhyrje, gjithmonë pa pas fuqinë punëtore, pa pas nga shteti vetëm me një simbolik si të gjitha tjerat e kena hekë na si familje, duke e restauruar mojtë këtë gjanë e këtë. Por gjanë tjetër nuk ka bërë. Në cila institucione keni shkuar, ju sheni interesuar të keni drejtuar ankesën? Te dërë këtë, këta shku, përgjigjen që me kanë ata njerëz si s'kuptojnë. Pse, çfarë thonë? Zyna këtë, ja pa hapa, ta përna thët kë, ta përna thët ai, kushon ta, aty ka një ligj, unë që thët ligji. Pavarësisht se Feridi është përpjekur me forcat e tij që të kujdeset për shtëpinë, nuk ka arritur të sfidoj kohën, që ka bërë punën e saj me këto banesa, sepse dëmtimet janë të mëdha, ndërsa ndihma nga shteti inekzistente. Tu jemi në pjesën hyrëse të shtëpisë. Shikojmë që këtu ka një plasëritje të murit. Ka nga lagështira që të gjithë këto dokumenta për shembull, ka shumë gjëra dëmtuar që më janë dëmtuar ku i po ditën e prodhova. S'e kam ditë, ka ujë aty, s'e kam ditë. Gjitha kjo vjen prej dëmtimit të dëmtimit e anës tjetër se është vetë se vetëm specialistët mund ta shpjegojnë këtu. Ka dy gjëra, ka edhe lagështirën, po edhe si krijon mykun. Mykun. Kjo është këtë bënë qërë. Që si unë të të këtë formë, ala me dhomet. Aja është kërë se dhomet e nëllë. A shëpë si kardë, shkepet, e në shkepet, që shkepet pikturë shumë. Pikërisht kjo dhomë, me tavanin e gdhendur dhe pikturat murale, është një nga elementet që i ka dhënë statusin monument kulture kësaj banese. Unë i kam vënë ndjeni me të në gjënat. Adhe e kam thonë hek statusin se e ka disun tavanin. Ata janë tavanet si që kena bënë sot në. Se të kishim bënë, sa të bela kishin nga një vje më të forta. Po edhe me ndosh me hek, unë diqa se është dëmtu më atje, unë kam frikë se më bjenë këtë tavanin me rëndë. Por dënë specialistin, dënë, mos e kushta është në gjendje me restauru. Por kjo që pat ishte vetëm një pjesë e banesës së madhe të familjes Lluja, sepse ana tjetër, që mban emrin e Xhevdet Llujës, është në gjendje të tmerrshme. Kati përdhe i saj është shkatruar i gjithë, ndërsa pjesa e lartë mbahet në këmbë me shumë vështirësi. Të vazhdoj Ferid? Po. Okej. Vazhdo ma se vesh anë si gjohën. Po. Kjo ishte situata për tyrë në banesën e Xhevdet Llujës, ndërkohë këtu jemi në një nga dhomat që ende nuk është rënuar, por si qiet nuk është asnjë në gjendje të mirë. Mund të jetë drejt rënimit dhe kjo. Drejt rënimit plot. Për çfarë ka shërbyer kjo dhomë? Këtë familje kanë vllaznia, që secili prej familjarëve, që ka kryer familje, ka pas një dhomë tillë shkodrane, te kjo shtëpi ka pas 3 dhoma tilla. Çfarë janë këto piktura? Dhe këto janë piktura që janë bërë nga koha kur është ndërtuar kjo banesë? Këto kur restauru shtëpia për herë dytë. Rreth çfarë viti mund të jetë? Ta mund të kenë rreth vitin 1900. Ka pas dhomën e dimnit, ka pas akshihanin ose kuzhinën, si i thohet sot, ka pas çardakun,
ka pas llomin e qoshkut, si ka nej i zoti shtëpisë për me pa edhe derën e avorrit, ka pas kullën e sans jashta shtëpisë, ka pas edhe qoshkun e grave ku kanë qenis grania. Rreth 48 libra si i disponoj une si flasin për Shqipërinë, flasin për Shkodrën, ka thanjet edhe për familjen Lloja tonë. Tavani ka y me 8 cepa, ka y me 6 cepa, po të shihim kështu si rregulla. Atë mund t'i dinë vetëm ata që merren me kulturën. E kuptoj. Edhe ata mund të shpjegojnë. Kjo shtëpi ka kanë bazë për shumë probleme. Të fillu nga shpallja e pavarësisë, rrethimi i Shkodrës, kongresi i Lushnjës, lufta te kuplikut që kanë kohën e kongresit Lushnjës, në çështjen e revolucionit fanolit që më kena quajtur krushtetit, që atëherë si edhe gjyshi jam ka kanë internu më vlon për atë krushtetit. Ka llomë dimnit, a banes për të vjetuar? Edhe te higjiena, myqet, mit, unë jetoj anaj. Ka kalojnë të. Këtu është Mosana, ku janë majteshat, dëshek, aty janë WC-t, ka pas hamamin e vetë, si thoni ju, dushit. Por vështirësit nuk ndalen vetëm tek gjendja fizike e këtyre banesave, sepse përpos dëmtimeve në strukturë, problemi më i madh është neglizhenca institucionale. Ferit, ti je personi vetëm që kujdesesh aktualisht për të dyja këto banesa që mbajnë statusin si monument kulture? Në kujdesen e të gjithë pronarët njësoj. Aktualisht sa bashkëpronarë kanë të dyja këto banesa? Këtu ka bashkëpunor, këtu janë atje janë 3, këtu janë 2, por kë nuk ka lidhje. Lidhja e parë është 2 RKT-ja. Për të zgjidhur këtë problem pas ligjit 27/2018, duhet nisin gjithë dokumentat e kësaj banesës me sipërfaqen 2000 metra trull, edhe 400 sa metra ndërtim, banesë kull në zyrën e regjistrimit pasurisë në Shkodër edhe ku shënohet monument kulture. Në këto kushte, për të shmangur dëmet e mëtejshme, vetë Feridi është detyruar të ndërhy, ndonse jo gjithmonë në përputhje me ligjin. Një kjo qatia ka kene hapun si e pjesë e qatisë ati. Unë këtë e kam myllë për me evitur rreshjet. Sepse rreshjet kalonin brenda në shtëpi ku banon ti aktualisht. Edhe kjo, gjithë ujnët binë poshtë ati. Se hinë për mur ata. Po për këtë rregullimin ke marrë leje apo çfarë? Që ne kam bën. E ke bërë vetë? Te kam bërë vetë, edhe policia ka ardhur, kam dokumentat të policisë. Mund kanë çu edhe në gjykat për këto lloj ndërtimesh. Qytetari është para një bllokimit vetë se rregullon dot, drejtoria rajonale nuk e rregullon, atëherë përfundon këtë gjendje siç ka përfunduar. Është një gabim shumë i rëndë. Këta janë objekte unikale, nuk ka shumë si banesa Lloja në Shkodër. Nuk mundet me vu dorë një qytetar mi banesën që është monument kulture. Duhet ndërhyet me projekte nga Instituti Monument Kulturës edhe me firmat specializuara. Gjë që fatkeqësisht deri tani nuk ka ndodhur, duke e çuar banesën në këtë gjendje. Kjo pjesë është duke ramen për mos interesim, jo të pronarit, por të drejtorisë, DRKT-s edhe IKTK-s. Unë kam bërë disa takime me ta. Dhe çfarë të thonë? Thonë dhe nëse mirë është, nuk e keq. Kjo çfarë na thot zoti Luja, të kujton indiferencën e autoriteteve në rastin e shtëpisë muze të Luiç Gurakuqit, po në Shkodër, e cila u la qëllimisht të degradonte, deri kur u shem, dhe sot nuk ekziston më, duke shkaktuar një dëm të pakthyeshëm. Në fakt, ligji për trashëgimin kulturor dhe muzet e ka të shkruar qartë se çdo ndërhyrje në pasuritë kulturore të paluajtshme kryhet vetëm pas miratimit nga ana e Këshillit Kombëtar të Trashëgimisë Kulturore Materiale ose ministrit. Madje edhe në raste të jashtëzakonshme, kur rrezikohet dëmtimi i pasurive kulturore, pronari ose poseduesi i pasurisë kulturore mund të marrë masa urgjente vetëm pasi të njoftojë drejtorinë rajonale të trashëgimisë kulturore dhe brenda 48 orëve vë në dispozicion projektin dhe preventivin ose kërkesën për ndërhyrje përfundimtare me qëllim marrjen e lejeve të nevojshme. Në të vërtetë, Feridi ka ndërmarrë të gjitha këto hapa, duke vënë në dispozicion të autoriteteve një dosje të detajuar të ndërhyrjeve për të shpëtuar atë pasuri që është jo vetëm e familjes së tij, por edhe një copës e rëndësishme identitetit kombëtar. Por këto përpjekje, siç thot ai, janë injoruar nga institucionet, gjë që po sipas tij e ka detyruar të shkel ligjin. Dëshira ime me kanë monument kulturë, por nëse shteti dhe me rënd më rënu, si edhe pjesën tjetër të hequn dorë. Ta lesh më shkatruar, është fatkeqësi shumë e madhe. Më vjen keq se më thënë sepse me atë kontribut, me ata mjeshtra që kemi pas në atë kohë, e kemi pas restauruar pjesën më të madhe të shtëpisë dhe kur është pash këtë sot më vjen shumë keq. Por çfarë ka ndodhur
në të vërtet, në këtë raport jo dhe aq të koordinuar mes pronarëve të banesës dhe drejtorisë rajonale të trashëgimisë kulturore? Gjatë viteve në banesën Hamid Llujës është realizuar një ndërhyrje restauruese në vitin 2007, ndërsa në atë të Xhevdet Llujës është bërë ndërhyrje emergjente në vitin 2018 për puntelimin e stresit së qatisë që përbënte rrezik shembjeje. Ndërsa projekti mi restaurim banesës ja bërë në vite. Në 2017, në 2018 dhe në 2024 është projekti total që është miratuar, por që në këtë rast fondi te i kalote atë që mund të ishte fondi i drejtorisë dhe në një farë mënyre një koordinim siç duhet në kohë ndërmjet drejtorisë dhe personave pra pronarëve ka bërë që të mos zbatohet. Fondet gjithmonë nuk do të jenë mjaftueshme, por kur ti përpiqesh ka sa dush donator, bashkia mundet me financu vetë. Kjo detyra e drejtorisë rajonale e Institutit Monumenteve që t'i gjejnë fondet. Ministria e Kulturës, Instituti i Monumenteve të Kulturës duhet me pas disa prioritete. Herë duhet me financu ata objekte me nxjerr nga emergjenca e zhdukjes. Pastaj restaurohen pjesë e tjera. Kjo është praktika normale që duhet ndjekur për të shpëtuar nga rënimi këto objekte të trashëgimisë kulturore. Por duket se ndonjëherë edhe vetë autoritetet përballen me pengesa të paparashikueshme që lidhen me pronësinë e këtyre banesave. Dokumenti juridik i pronësisë është në emër të 4 personave, tashmë të ndjerë, çka kërkon përditësim sipas legjislacionit në fuqi. Drejtoria Rajonale e Trashëgimisë Kulturore nuk ka kompetencë të drejtë për drejtë për sa i përket regjistrimit të pronave në ASHK. Ky proces është i domosdoshëm për të mundësuar çdo ndërhyrje të mëtejshme që mund bëhet për përfikimin e projekteve të ardhshme. Ndërhyrjet restauruese në të gjitha rastet kërkojnë zgjidhje të qartë pronësie. Prandaj kemi shumë të thjeshtë kur dihet ku pronart, kush janë ose mund të jenë një ose dy persona që i kemi prezent në Shqipëri e tjerë. Kurse kur ka problematika që kemi shumë pronar ose që nuk jetojnë më ose që janë jashtë, pak a shumë e rishtrojnë. Kjo për të respektuar ligjshmërinë dhe për të shmangur konflikte të mëvonshme. Nuk ka familje të vjetër shkodrane që s'ka dokumente pronësisë. Po edhe sikur të nollin të jetë një objekt pa pronësi ose me shumë pronarë ose me probleme. Monumenti i kulturës si kategorisë parë shteti ndërhyn. Edhe sikur më duan i Zotit ta restauroj. E restaurojnë vetë edhe ata shpenzime që i përkasin shtetit ti vendos barë në hipotekë. Kjo që sapo tha arkitekti është sankcionuar edhe në ligjin e trashëgimisë kulturore, i cili thotë se edhe në rastet kur pronari ose poseduesi i banesës nuk vepron me qëllim shmangjen e dëmtimeve në pasurinë kulturore, Drejtoria Rajonale e Trashëgimisë Kulturore ose institucioni i autorizuar nga ministri ndërhyn për mirëmbajtjen e pasurisë. Por këtë pikë të ligjit Drejtoria Rajonale e Trashëgimisë Kulturore Shkodër duket se e ka harruar në gjithë këto vite. Sidoqoftë, e rëndësishme është se çfarë zgjidhje do të jepet në të ardhmen. Sepse pak javë pasi intervistuam titullaren e Drejtorisë Rajonale të Trashëgimisë Kulturore Shkodër, ajo u largua nga ky pozicion dhe sot institucioni drejtohet nga Helidon Sokoli, i cili duket se ka vënë këtë banesë në listën e prioriteteve. Jam në dieni të plotë problematikave që shfaqe objekti në fjalë, pavarësisht se ka marrë pozicionin e titullarit të DRTK-s Shkodër prej pak javësh. Zotin Ferit unë e kam ftuar edhe në zyrë. Kemi dakordsuar që ne të nisim një projekt restaurimi të plotë të banesës. Unë do ngrej grupin e punës që do inspektojnë objektin sërish në vend. Do hartohet një projekt i ri me një preventiv të caktuar. Ai do aplikohet më pas në IKTK për të marrë miratimin dhe më pas do jetë në listën prioritare për të zbatuar. Kryesisht pra nëpërmjet ndihmës që mund të na jap në këtë aspekt ministria ose edhe vetë IKTK-ja për vetë faktin që bëhet fjalë për një ndërhyrje që do ketë besoj një preventiv goxha të lartë. Shpresojmë që këtë herë Ministria e Kulturës dhe Instituti Kombëtar i Trashëgimisë Kulturore ta marrin seriozisht këtë situatë. Në të kundërt, shumë shpejt Shkodra do të ketë një objekt historik më pak dhe për këtë dikush duhet të mbaj përgjegjësi. Çdo monument që renovohet që humbet është humbje e një vlere, është humbje e një pjesë të historisë, të humasin shtëpia e Llujeve, të humasin kafja Mallat, humasin shtëpia Dan Hasanit, humasin shtëpia Lyç Gorakuqit, po humbet edhe shtëpia e Podopek Sokolit, është shtëpia Pashkovas edhe se prek kërkush. Kjo është një situatë për mua jashtë kontrollit nga Drejtoria Rajonale në drejtimin e kësaj deks monumente kulturës. Ka 30 vite që vendosen njerëz jashtë profesionit tyre që se njofin, që se din, që se dun këtë punë. Prindër, erdhi momenti të largoni. Jo, pa tjetër, jo, fëmijët jo. Mushkrit nga ekrani, sepse do të flasim tani për një gjë shumë të frikshme doja. Është shumë e frikshme. Gogolin? Gogolin e kemi aty ku blem zarzavate.
Do flasim për sanatoriumi. Pa merak, se mushkrit kanë fjetur me kohë, madje si kur të flinin dhe fëmijët me orarin e mushkrive, kanë në 9 ato. E kanë orarin e tyre flin gjumë. Shko, jo se kanë ato mushkrit që bëjnë se kur flinë, po sa fik dritën, hap TikTok-u. Pa, nuk është burri ai? Jo, shoj një video me mushkrit aty, trolalero, tralala, bombardilo, krokodilo. Sahur, gjithë këtë mojë këto gjona flasin, e ke pa? E kam shpi. Spitali Shefqet Ndroqi, në fakt një javë më parë ishte në qendër të vëmendjes për incidentin që ndodhi mes kolegëve, por këtë herë do të fokusohemi tek një problematik tjetër. Prap tjetër? Po, s'mbarojnë. Kur hapet thesi. Jo, kur të vinë hapet tjetër. Kush ka çuar mushkrit për vizitë te sanatoriumi, e di shumë mirë se sa e vështirë është të gjesh një vend parkimi aty, por tani kur ke një hall, del gjithmonë dikush që të bën derman. Lavdi? Gjithmonë. Lavdi që janë dhe këta? Por, më kollaj gje një nuse sa të gjesh vend parkimi tek neve të shuan frear dëristën atje, i cili përveshi mëngët edhe mushkrit dhe shkoj për të parë nga afër këtë situatë. Ky që gjeti, që i bënte derman, do të lek. Po tjetër, që punoj se italiani, falese? Po të bështe derman edhe lek, ju i bën ka gjyra për zemër, nuk janë gjithë italian. Për emocion. Për gjatë viteve të fundit, një nga fenomenet që kanë ndikuar negativisht në jetën sociale dhe ekonomike të vendit tonë është ulja e numrit të popullsisë në rrethina dhe mbi popullimi i kryeqytetit. Kjo edhe për shkak se Tirana është kryeqendra ekonomike e Shqipërisë. Dhe për të ndjekur rrjedhën logjike, kur një qytet ka mbi popullim, rritet numri i automjeteve publike dhe private, rritet numri i ndërtimeve për të plotësuar kërkesat, ndërsa hapësira publike vjen gjithnjë duke u zvogluar. Aq sa në momentin kur ke gjetur një parkim të lirë, ndihesh sikur ke fituar lotarin. Dhe më pas, kur e lëshon vendin, shikon një herë majtas djathtas duke pritur që të lumturosh dikë që gati me lutje të thotë por le të kthehemi më mirë tek halli konkret që vjen pas këtij denoncimi. Dakor, qytetari denoncues në këtë rast ka rezistuar dhe nuk ka paguar për një parkim ndoshta abuziv, por qindra të tjerë janë të detyruar të japin lekët për një hapësirë publike që ndodhet në sheshin përpara derës kryesore të Spitalit Shefqet Ndroqi në Tiranë, aty ku secili që parkon makinën kur kthehet për ta marrë duhet të paguajë një tarifë të caktuar. Në realitet, vend parkime të tilla të ngjashme ka kudo nëpër Tiranë, por në këtë rast nuk bëhet fjalë për 2 apo 3 vende që zihen me karrige dhe bidona, por për një shesh të tërë parkimi që merr rreth 20 makina. Në fakt nuk mund të përjashtohet mundësia që parkimi të jetë i ligjshëm, por për të ndodhur kjo, së pari toka duhet të jetë private dhe pronarit të disponojnë NIPT dhe licencë për ushtrimin e aktivitetit. Ose nëse toka është shtetërore, individi apo subjekti duhet të pajiset me leje të posaçme nga Bashkia e Tiranës për shfrytëzimin e hapësirës publike. Pa harruar këtu NIPT-in dhe licencën. Ndaj për ta kuptuar më mirë situatën, vendosëm t'i bëjmë vetë një vizitë këtij biznesi që pavarësisht shumave modeste ose jo, zhvat çdo ditë qytetarët hallexhin që i drejtojnë dyerve të spitalit. Sa po mbërim, menjëherë shfaqet një zotëri i cili na orienton për parkimin e automjetit. Parkimi paguhet në dalje, ashtu si në shumicën e rasteve të ngjashme, ndërkohë që në ato pak sekonda që u gjendëm aty, vumre se autobusi i linjës Qendër Sauk vjen në stacion ku ka sinjalistikën e vendosur nga vetë bashkia, por has vështirësi për të kthyer për shkak të mjeteve të shumta që janë të parkuara aty. Në realitet, një sy i vëmendshëm e kupton absurdin që ndodh në ato qindra metra katror, ku ka një tabel bashkie për ndalim parkimi, një tjetër tabel bashkie që tregon stacionin e autobusit dhe vijat e verdha të parkimit të taksive në një hapësirë ku pretendohet të jetë tokë private. Pastaj del dikush që na thotë mos se në Shqipëri jemi. Po do hyjmë në Europë pra? A u fituan zgjedhjet me këtë slogan? Por le të vazhdojmë sepse absurdi vijon teksa autobusi urban hyn, bën kthesën dhe parkon në një hapësirë që shfrytëzohet nga privati për parkim. E ndërsa ne jemi aty prezent, shohim që një qytetar i cili ka parkuar makinën, paguan dhe më pas largohet, ndërkohë që punojësi i parkimit vendos faturën në xhamin e pasëm të një mjeti tjetër, ashtu siç ishte vendosur edhe tek makina jon. Ti apo ai zotëria që ishte? Se mos na fosin shef. Ja, po çfarë?
Tarifa që duhet të paguanim ishte 100 lekë të reja. Në faturë ishte shënuar emri i subjektit dhe nipti përkatës. Në pamje të parë, gjithçka në rregull. Por për ta verifikuar këtë rregullsi, dërguam Bashkisë së Tiranës një kërkesë për informacion, ku kërkonim të dinim nëse sheshi përpara portës kryesore të Spitalit Shefqet Ndroqi ishte pronë private apo shtetërore, dhe nëse ishte shtetërore, a kishte Bashkia Tiranë marrëveshje apo kontratë me ndonjë individ apo subjekt për shfrytëzimin e kësaj hapësire? Kjo shkresë u dërgua më datë 26 shkurt dhe siç e keni mësuar tashmë edhe ju nga Bashkia e Tiranës, asnjë përgjigje. Pavarësisht se titullarët e saj e kanë në majtë të gjuhës fjalin bëni kërkesë me shkrim. Në këto kushte, më datë 18 mars, paraqitëm një ankesë pranë komisionerit për të drejtën e informimit dhe më datë 7 prill, të detyruar, sigurisht. Zyra e shtypit na kthen përgjigje përmes drejtorisë juridike të aseteve dhe licencimit, ku na informon se prona në fjalë identifikohet me numrin e pasurisë 13 fraksion 183, zona kadastrale 8190 dhe figuron pjesë e listës së pronave të paluajtshme shtetërore të Bashkisë Tiranë. Po sikur subjekti në fjalë të ketë leje për shfrytëzimin e hapësirës publike dhe të paguaj taksa. Për këtë, talentet e Zyrës së Informacionit të Bashkisë Tiranë duan një tjetër shkresë. Edhe pse ja kishim sqaruar në shkresën e parë. Por të mësuar me arrogancën e këtij institucioni, u detyruam të bëjmë një tjetër kërkesë, pas së cilës më datë 26 qershor Bashkia e Kryeqytetit na informon se drejtoria e përgjithshme e menaxhimit financiar nuk ka përfitime të ardhurash mbi këtë pasuri. Pra, përfundimisht, toka është e shtetit dhe po shfrytëzohet në mënyrë abuzive. Jemi përballë një situate kur një shesh i përket Bashkisë së Tiranës sipas dokumentacioneve përkatëse. Aty është vendosur një tabelë e cila tregon se parkimi i automjeteve është ndaluar pasi bëhet pengesë për aksesin e autobusit urban në stacion, por sërish tabela mos parko vendoset edhe nga privati. Në pjesën ngjitur me derën e spitalit, zona është e vizuar me të verdha, dukshëm vend qëndrim taksish, por kur ato janë në lëvizje, vendet përdoren edhe për parkime mjetesh private. Kuptohet në këmbim të pagesës. Ciao, privat. Wallahi faturë për dalëm, Një mile. Ka është rrugë është atje, se vëqes korrizi dhoftë, do të sot kjo, se unë nuk jam në nadi. Ka që një asion këtu, 15 vjetë, unë jam që 8 vjetë. Sa e kolon bashkia, qa? Ja, privat i zoti këti e ko. I zoti lokale. Zotëria është punonjës i parkimit dhe përgjigja e tij është e pritshme, njësoj si dhe detyra që ka për të marrë lekët e çdo kujt që parkon, siç është rasti i këtij çifti që refuzon të bëjë diçka të tillë, por pagesa është pagesë, nuk shpëton dot. Frar Derista, jam gazetar nga emisioni Piranjat. Kjo prona këtu e kujt është? Me qenë se ju jeni punëtori ti, mund ta kontaktoni, kemi një bisedë me të. Alo, përshëndetje. Jam gazetari Frar Derista nga emisioni Piranjat. Kishim një sqarim me ju se kemi marrë disa denoncime për këtë pjesën këtu te spitali jashtë sanatoriumit. Pas pak qaste shpritje, ja ku vjen pronari i lokalit, i veçpallur edhe pronari tokës publike. Momenti që ai vjen drejt nesh, kërkon me ardhjen e autobusit, ndaj na harron dhe kërkon të sistemoj trafiku në territorin që ka zaptuar, pavarësisht se këtë mund ta bënte fare mirë patrulla e policisë bashkiake që kalon aty pranë. Siç ndodh shpesh, gjithandej nga veriu në jug në Shqipërinë e 2025-s, ende nuk është e nevojshme të jesh pronar i një ambienti me dokumente, sepse mjafton të jesh fizikisht aty prej një kohe të gjatë dhe vetveti u bëhesh pronar. Zaptimi i kësaj pjese që duhet të shërbente për taksit dhe urbanët e linjës ka detyruar shoferët e këtyre të fundit të bëjnë para mbrapa disa herë duke krijuar trafik në zonë, e megjithatë pronari bën sikur nuk e kupton se ku qëndron. Kemi marrë disa denoncime nga qytetar, që pjesa këtu shfrytëzohet nga ju, nga zotrin që punojnë për ju. Në fakt, në 88-ën me lokal do të përfundojë në spaç si armik i popullit, por shtoj të paktën edhe 3 vite deri në thënjishin. Kur e kam dhe që pakien tokë, kam u lega tjetër. Tokë po, edhe mundet. Qytetari lë makinën shkojnë spital. Bashkia thot, referuar fotos bashkëlidhur kërkesës tuaj zonë se sheshi pranë Spitalit Shefqet Ndroqi figuron pjesë e listës së inventarit të pronave të paluajtshme shtetërore të Bashkisë Tiranë. Në vijim të shkresës sot, nuk ka asnjë informacion mbi përfitime të ardhurash mbi këtë pasuri. Ky aktiviteti është paligjshëm. Ky aktiviteti është. Po ti ke një dokument për shkak për këtë? Jo, ti servis. Luftë nuk ka pse bëhet. Nëse toka është private, por edhe shtetërore, merret leje dhe shfrytëzohet si biznes. Nëse në gjykat çështjet janë ende të pronësisë apo dëmshpërblimit, pritet vendimi.
To janë ligjet. Nuk mund të dalim në rrugë tu marrim lek njerëzve që parkojnë, njëherë me kupon, njëherë pa kupon. Ose kam thënë unë më shlorë, se unë 250.000 lekë gjoka nga rrugorja më. Rrugorja nuk më njeh më kupon. Rrugorja nuk ja njeh. Bashkia jo, qytetarët zihen për ditë, ndërsa ky zotëri vijon të ngul këmbë që është në të drejtën e tij. Far West e shkuar Far Westit në mes të Saukut. Po shpejtëson. Tani rosh derisa të zgjidhet, është jotja apo s'është jotja, sepse i bie ndërkohë. Po tash plot me makina orbis. Po s'mo lekë aty. Taksi. Taksis jo, se është në vend vetë paguan taksa në bashki, por qytetarëve po. Pa ty ishi, ti mendon që nuk e kemi dokumentuar. Nëse ka marrë me tyre vetë transportorin ka kaq. Punëtori llan me polici. Po pse ti nuk je ndjeni që punëtori merr pagesë? Sonë 2 muaj në çuha nga gjok. E ka mbyllur aktivitetin. Sikur ta dinim që do ta hante punëtori i thjesht, i cili rrin nga mëngjesi në darkë për një rrogë në fund të muajit. Hajtu, ti më lek sot, mos dilni më, mos më lek. Menaxhori para lokalit. S'u folën se ti po do të kesh licencë. Licencën e kam unë. Ka 20 vjet me licencë, ai kupton. Tani s'ka. Siç shihet edhe nga ekstrakti i QKB-s, subjekti në fjalë nuk disponon licencë për aktivitetin që ushtron. S'ka më se zoriu pagun gjoba. Ti je në proces gjyqësor. Po proces gjyqësor. Dakor, do mi paraqesh dokumentin. Paraqesia se gjonë dhe sjell proces gjyqësor se s'u më fal fare. Një herë jam, një herë s'jam, një herë ti jap, një herë s'ti jap. Gjatë bisedës me zotrin, një qytetar vjen të raportoj faktin se ka parkuar automjetin te sheshi dhe do të largohet. Jo, vllai. Jo më las, po do të më shqyrë. Falas është sot. E sigurt, nuk u çmend pronari të marr lek në prezencën tonë. Po kam 25 vjet do marr në shkëllim tjetër do. Po nëse është tok bashkie pse përvis? Ose merr leje për shfrytëzimin e hapësirës publike. Ti nuk e ke një leje tillë. Sa të tetë është të pronë. Ore, çfarë pas ka ndodhur andej në Sauk në 1988? Se andej nga vim ne me sa kemi dëgjuar në një orë kontrabandë shqitur. Se për aktivitete të tjera të parkonte gazi i degës në oborrin e shtëpisë. Çfarë është ime? Nuk është ime, nuk e duam valla. Unë s'kam kish për 1000 lekë. Por nëse kjo pronë është shfrytzuar për 25 vite, nëse llogarisim 100 makina në ditë, 10 vitet e para tarif 50 lek për makinë dhe 15 vitet e tjera tarif 100 lek për makinë, në total janë plot 730 milion lek të vjetra. Me matematikën më të thjeshtë të mundshme, dukshëm, nuk është punë 1000 lekësh. Erdi fundi? Erdi fundi dhe kam një lajm shumë të mirë për ty. Atje na pret një tort. Tha se të ka bërë follow dhe ty Diella, se mua më bëri follow Diella. Mua më kishte postuar Diella, të ka postuar ty Diella? S'ka postuar Diella. Jo, më vërtet. Po, më postoj mua Diella. Një shoqja ime tha do vin takim me prindër, tha. Po se fëmijën e kujt do sjellin nuk e di. Po le të vazhdoj të çmendurit se ka vend me këtë vend. Unë them të iki me vrap, jo me hap, që ta ama të tortën fantastike që po na glabërojnë, sepse kemi ditëlindjen e Visit, që është bashkëpunëtore e këtij programi, gëzuar ditëlindjen. Dhe ju kisha të i fort njëherë, sa asnjëherë nuk i shprejnë kështu dashuri, aty filloj muhabeti. Ecni me kujdes, se piranja kafshojnë! Që nga jugu në veri, me të dhënje e rësirë, në përfusha, në përkotra, vëshëllenjë e kërësirë. Pra pura, hajt pini, orë qast, për që kallim në të herët, a të se e i rast.